u hap diapazone. Qëta shua? Se e thonë diapazone gjonë. Së mandaj e gishti se ekran i madhë, mulli me hapën e touch, lak. Po mirja dolle, ma më thonë. Mirë më gjesi? Masë ju hapë mirë. Mirë më gjesi. Mirë më gjesi. Qërë më gjumë në gjumë? Qërë më gjumë? Qërë më gjumë? Qërë më gjumë? Qërë më gjumë? Shonë mërë se gjysa e ditës, a gjipa kur bërë gjysa e ditës. Gjysa e pramë të shfridzone edhe sot ditë, nesër një kërëndë. Se nesër plane. A dhe sot javë përkone pramë të? A dhe javën tjetër përkone pramë të? Që si kur? Si ajo... Po pibjen... Gjitë kime pa, po kur s'ka me kërës di që shke. Ma lidhve që përshu gjdo javë, njësoj. Pse njësoj? Cëllën në ditë i kështë hek i javës? Qëta të shtunën, se kërë është do e shtunën është? Tanën e këshemik. Se? Shtunë e dila e ki pa është e mirë, hanja është pak ma e lëdhshme. Do dhënë, e marrë të lëdhshme, pra. E marrë të me kurë, e të prapë të shtunë e dile, e marrë të apet. Mas një vit e këshem e këtë marrë tëm. Po të gjdo vit ka një... Po të një këshem këtë tanën. Po gjithë që... Po bëni kam na e kredi. S'ka faj valla. Jo, jo, mami pilojmë qërto. Mirë është super. Qëshini ju, a jeni mirë. A jeni që mirë. A keni fjetë mirë, a keni pushu mirë. A keni njës ditën mirë. Alo, s'pjo dhe gjojmë. Sigurisht këtë jenë t'ju përgjithë, t'u në thamë bra kamera po mirë jena. Diko është sot si më dishka mirë, po në disponurët. Edhe na, Dhe në këshu mirë, po në vjenë. Po më bëgoj se mësuse, unë e të dhe përdu shumë mësuse, këtë dishka ka bim. Jo, shumë mirë pole. E me qëra fjalla, sot jë ma mirë, sot jë kom 4 orë. Ke përparu 100% ma mirë se dje, prej 2-4, është përparësi. Këtë dhe po folë ma shumë. Kështë të thonë, nesër 6 orë gjumë, nesër, mas nesër 8, tanën vjen me 10 orë gjumë. A pe ti lodhën vjen se... Pa, me notë martën. Jo. Jo, më set e pra. Do dhoni bjen tajte nuk mbje më ardhë në emision. Pse e në gjëma? Në gjëma. E shikusit po besojmë që janë zgjutash, janë të gjithë mirë edhe kanë vendosë që t'jenë me ne. Në avdili, a pishemërit? Deri në 11:30. Besa sot pa djelë se që shkem parashikimet, thamë që sot shi, kam e pas, ftoft, kem tutut, mirë po jo mirësh. Përveç një ere që ishte më e vrepshme, temperaturat duke se ishin të larta për orët e hershme të mëngjesit. Por, si do t'jetë tutje, si do t'jetë gjatë ditës? Hajde, zonë ka zonë. Por, gjatë ditës do t'jetë mod me vranësira që hove do t'marin karakter të zhvillimit, që do të stjelin edhe reshje shiu që mund të kalojnë edhe në stuhimirit. Temperatura do të shënojnë në rënje, ato do të silën e mes 13 e 26 gradë Celsius. Ndërsa nesër në ditën e partë të fundjavës, pritë të kemi mod të këthjelt dhe me temperatura që do të shënoj në mes 15 e 18 gradë Celsius, kurse ato maksimale 30 e 35 gradë Celsius, kështu që po pritë të kemi prap ngritje të temperaturave. Mos mu brengos, pra se java ardhshme. Mos po, të djelen do këthjen temperaturat si që dhe kanë qenë. E sidomos edhe java ardhshme, metrologët parashojnë që të ketë këthjelem të motit. Temperaturat si do t'jenë, e shojmë i ka kohë dhe javën ardhshme. Të hanë, me siguri i kemi sakta, temperaturat, freskta. Qëfar do të ndodhë sot? Pa kemi në gjarë, ja? Kemi në gjarë, ja. Bo, këtë skesh. Ja, skesh. Ka. Për mu, për egzonën, ka. Kërre, pije qajë. Jo, më rrështë ashtë të këshyë shka... Jo, më rrëmëre. Usi e i obligum që pushim e ki prej neve. Regjia besoj që i ka gati të ashtë atje në ekranin e madhë. Ja, veç i kemi... Ashtë ashtë jenë në ekranin e madhë, ja si paske në ekran të madhë. Në ekranin e madhë, ndë nuk i kemi. Alo, përshëndetje. Në ekran të madhë. E, tash veç janë. Apo vazhdojnë? Qëto që po ofruheme, shpatin e kemi në pension, kësim pushim se u habita. Hacë, unë e piktuji të lezoj, se po shesha. Okej, sot pra mbat mbledhja e Komisionit për Shëndetësi dhe Mirëqenje Sociale, në të cilën do të diskutohet procesi monitorimit të ligjeve. Ndërsa një ngjarje tjetër që do të filloj në orën 10:40 është nënshkruhet memorandumi me ambasadën e Norvegjisë mbështetje për Kuvendin e Republikës së Kosovës, kryetarin e Kuvendit dhe kabinetin e tij, komisionet dhe grupet parlamentare nën kornizën fuqizimi i paqes dhe
shtet ndërtimi dhe avancimi i agjendës evropiane për Kosovën. Sot po ashtu do të vazhdoj seanca plenare e kuvendit të Kosovës në orën 11. Tjetër ngjarje është në orën 12 mbahet seanca plenare e kuvendit të Kosovës. Njëherë po vazhdon tani po mbahet. Po e re do të thotë. Po. Ah, okay. Edhe sot gjithashtu mbahet konferencë për medje lidhur me koncertin e Ram Lahajt. Hotel Opera në Prishtinë duke fillu prej orës 14:30 minuta. Sigurisht to ishin ngjarjet e ditës së sotme që do të karakterizojnë edhe këtë ditë. Nuk ka pra dha atë shumë aktivitete si zakonisht muajt e verës janë pak me aktivitete më të pakta. Mirë po, ngjarjet të cilat kanë qenë ndje që e kanë bequ ditën e djeshme janë ca më të shumta dhe janë në mesin e lajmeve zjarre të cilat nuk po na pëlqejnë fare, por para zjarreve si pasoj e erdhave të forta që kanë bizotru dje, janë rritë për masat e zjarrit, faktikisht në lokacionet ndryshme të Kosovës, ndërkaq zona më e rrezikuar konsiderohet të jetë fshati Shtupeq i Madh i Rugovës, qindra hektar dhe pyje janë përfshirë nga flakët dhe gjithashtu shumë banor janë evakuar. Në menaxhim të situatës janë vënë zjarfikësit, policia e Kosovës dhe forca e sigurisë së Kosovës. Ndërkohë ka pas edhe intervenim nga ana e KFOR-it përmes helikopterëve. Po ashtu një ngjarje tjetër që ka të bëjë me koronavirus. Në 24 orët në Kosovë janë raportuar 2 viktima nga COVID-19. Gjatë kësaj kohë janë regjistruar edhe 195 raste të reja të infektuar me këtë virus, ndërsa janë shëruar 16 qytetarë. Në total numri i rasteve aktive është 1065. Në 24 orët janë dhënë 9537 doza të vaksinës kundër COVID-19. Sipas të dhënave të Institutit të Shëndetit Publik, rreth 90% e infektimeve janë me variantin Delta. E pikërisht për këtë rritje të infektuarve për variantin Delta dhe gjithçka tjetër që ka të bëjë me COVID-in, do të realizojmë sot një bisedë me mikrobiologun Dr. Lul Rakën, cilin e kemi paraparë pra dhe kemi thënë edhe djesë të kemi në orën 9:30 minuta. Luli, sa po na informoi se është në kolon, mund të vonohet pak, por si do qoftë, edhe më vonë do tjetë prezent. Besoj që deri në orën 10 pa tjetër që do tjetë në mesin tonë për të na dhënë detajet të tjera dhe si të vazhdojmë mbrojtjen nga COVID-19. E dim se vaksinimi është mbrojtja më e mirë, vaksinohuni, sepse numri i rasteve është në rritje sipër. Kështu janë edhe informacionet që një numër i konsiderueshëm i mësimdhënësve ende nuk janë vaksinuar, e për të nisur procesin mësimor fizikisht në shtator, duhet plotësohen edhe para kushtet për vaksinim, ka thënë Ministri e Arsimit Arbriana Gavci. Si pasaj është neglizhencë e mësimdhënësve si pasoj e një përfundimi jo të lehtë të mësimit dhe shfrytëzimi pushimeve të tyre, por që tash që jemi para fillimit të vitit shkollor, duhet shfrytëzuar mundësinë e vaksinimit. Dhe ata të cilët po planifikojnë të marrin dozat e treta të vaksinës, të mendojnë për të varfrit për vendet të cilat ende s'kan pas mundësi që ta marrin dozën e parë. Dikush 3, dikush asnjë. Nuk është shumë rregull, më mirë të bëhet një farë lloj balanci, bën edhe me 2 doza e më pas tu pa tu bë. Gjithçysh edhe duke u vaksinuar sepse vetëm se rastet çdo ditë më shumë po rriten. Po, 195 ishin vetëm në vendin tonë, fatkeqësisht me 2 të vdekur. Kujdesi duhet të jetë maksimal, vaksinimi, sidomos tek ne kur ka vaksina do të thotë, është mirë që ti marrim ato. Ligjis ja u ka leju 200 më shumë. Edhe 200 i vishin këtin, apo këta se jepshin. Po, ka pas në parazim. Në ashtë ta e marrim vlaznin. Vlaznimi, ja kështon 250, 250, zgata. Interesant, në kon me ligjë. Po, mirë të shojmë pra se ku të të vazhdoj tukje. Lëzo dhe bukën e kotekin. Sa muna për shdo me nxesë, ka mesi, ndrek. Ose në i bërek me mishës e vendja. Edhe bërek. Mundësit tona, së toja. Kështë e përmenë që është kohën që vërtet shumë e mirë. Shumë e mirë. Edhe originali i saj, interpretu nga Bertan Aslani, është vërtet e interpretu me mirë. Halo ma e mirë. S'po tha muna ashtu, po është e interpretu me mirë. Mirë për tash do të flasim për diçka tjetër, do të flasim për ditët e nxehta, për temperaturat e larta dhe për rrezikun e madh që mund të na ndodhë në këto ditë në qoftë se nuk kujdesemi se
qëfar ham e ku ham, apo ku ushqehemi. Helmimet me ushqim mund të jenë të shpeshta dhe e dim që veç në sezonën e verës ndodhin shumë shpesh këto helmime, kështu që kujdesuni, në qovë se veç keni mundësi që të ushqejeni në shtëpi dhe e dini se qëfar pëmerni, si poruat ushqimi, do të ishte më e mire e mëndshme. Por, jo çdoherë kjo mundësi është, sepse punojmë të shta më gjatë dhe kemi të pamundur që ta paketojmë çdoherë ushqimin nga shtëpia. Por me gjithë ato kujdesi duhet të jetë shumë i madhë, sepse helmimet me ushqim mund të jenë mjaft rrezikshme. Temperaturat e larta rrisin rrezikun e helmimit nga ushqimi nëse produktet e konsumit nuk kryhen sipas standardeve. Më të ndjeshme janë produktet shtazore, mishi dhe bulmeti. Agjencia Ushqimit dhe Veterinarisë ju bën apel qytetarve për kujdes të shtuar. Të gjithë konsumatorët sahar që ata blejnë, le të blejnë në shitore zyrtare, do të thotë në tregit që zyrtare që jenë të aprovuara, në markete apo supermarkete që janë, kanë adresë, kjo është pika parë. Pika tjetër gjithmonë të shikojnë kushtet teknike, sanitare dhe higjienike kur blejnë, temperaturat që është duke u rujtur ai mall, datën e skadencës dhe gjatë transportit për në shpe dhe në kuzhinat e tyre t'ju përmbahen specifikave të shkruara në etiketën e produktit. Produktet me origjinë shtazore, ku hyjnë mishi dhe nën produktet e mishit, qumshti dhe nën produktet e qumshtit, gjithmonë kërkojnë regjim frigoriferik të ruajtjes, kur kemi parasysh që në vendin tonë mbretërojnë temperatura deri në plus 30 gradë ose mbi 30 gradë Celsius, dhe në këtë formë mund të vijë deri te kontaminimi i tyre. Ndër produktet që duhet pasur kujdes janë edhe pijet. Thaçi thot se një sasi e madhe pijesh dhe produktet të tjera janë konfiskuar dhe larguar nga tregu. Këtë vet prin pijet, sa i përket sasis për asgjësim, edhe këtë vet kemi pas raste kur ne kemi largu produktet caktumën nga tregu, për arsye të ndryshme, por që janë vlerësuar që nuk i plotësojnë kushtet për konsum dhe në këtë formë ato produkte janë asgjësuar dhe ndaj palëve të cilat kanë futur në treg produktet e dyshimta gjithmonë kemi një suflet paraqitje për gjykatë dhe për masën dëshkimore vendos gjykata. Selatin Kaçaniku nga Shoqata Konsumatori thotë se rastet e helmimit të qytetarëve nga ushqimi janë të shpeshta. Me kalauzin e kontrolit të ekzemplarit e rastësishëm që nuk e arrinë dot as 1% e shumicës e mallrave të importuar, e fati njëjtë është edhe me ato të prodhimet vendore, gjithmonë është e mundur që të ky 99% i mallrave, prodhimeve, artikujve ushqimor të ndodhë diçka e papritur. Dhe mos harrojmë, këti 99% duhet t'i ashtojmë edhe 99% të informimit, të edukimit, të arsimimit dhe të vetëdijesimit të pamjaftueshëm, pamjaftueshmëri kjo e ndikuar, e themeluar, e imponuar nga qeveria dhe nga të gjitha institucionet tjera relevante të Republikës së Kosovës, të cilat nuk e kanë përmbush këtë mandat ligjor, kushtetues, administrativ, publik, politik. Qytetarët thonë se janë të vetëdijshëm për rrezikun nga ushqimi gjatë ditëve të nxehta, prandaj janë të kujdesshëm se çfarë konsumojnë. Tani jo, jem dalë për kënë hangër për s'kena pas probleme. Po, edhe në shpirë, po edhe ku dalim për momentin, jem të s'ka në regullë. Nuk u pas problem, jem mërujtur, nuk do të ushqimi të prum, do të reduktuar mishi, jashtë po do të pas kujdese, se që shte ku anena, po me kujdes kalohen gjithë. Si pas rekomandimeve të ekspertëve ushqimor, vezët nuk duhet të mbanë në frigorifer më shumë se 3 javë, mishi i freskët jo më shumë se 2 ditë, dërsa mishi i ngrirë jo më shumë se 4 muaj. Frigorifer, mishi i ngrirë jo më shumë se 4 muaj. Por ndryshe ne i muajmë një vend është ta. Po, valla. Shumë sa një keqë. Blejmë vezë për më ngërdimit. Jo, blejmë dimrit për më ngërët e verës. E harrojmë e kesi ka njërë dhe... Mas 6 mujve të dhe në ingritu konë që normal të bëjmë një mish me pasoli. Me qëndru, sepse ingrirja e thellë do t'ishte dashë të qëndrojmë më gjak, por
duhet të dëgju ekspertët. Por ndryshe dhe vezët, më shumë se 3 javë nuk... Edhe në paketim të vezëve shkruan që nga data e prodhimit janë maksimum 30 ditë, maksimumi më në shumë. Nuk duhet përdorë më gjatë. Edhe atë truhe në vend të ftohtë. Sepse thua që veza nuk o mirë truhet frigorifer, po frigoriferi e ka venin e vezëve. Si pse? Po, në vazhdim si thua jo në frigorifer, por në vend freskët. Në pas të vezëve më kujtuni është një kështë. A din që është amburton pulla. Qysh? E bënë vonë në asfalt. Kjo të ke një fjallë një lira? Jo më isha një fjallë një lira, një fjallë një pullë. Kuj ki lira? Një fjallë, që a gjë? Pëse s'pi merë? Mi prushtua. Që ma të keqe? Dikush ja që allo një e për lirën. Aja ke dhona ti shikusit lirën që e ka ly? Gje? Por me mori, ka dole a fatet asha se i lirën. A 24 orë është të këtje data skadimit? Jo më isha, biloj garancën për japë më shumë se këta të lavatrisëve. Ta veshë reklamacion për japë 24 orë dhe ditën e mirë. Në fjallë një lirë e përmenëm, pra? E, po, atëherë e përmenëm edhe shpati, vetëm se afilojmë. Kemi rubriken një fjallë një lirë, kështu që presim telefonatët e juaja. Po, kam thot një shikus. Merita, vetëm se ka fillu me nga testu, sigur edhe dje që ka bë. Hajde, oke? Sot për lypi diçka tjetër. Po, për shikus se s'pindrë një kondin. Qa pju thuti? Lena është zena mirë. Shpati të pëlqen shumë që kjo pjesë. Mas shumë ti. A mua jo pjesë atje më pëlqen. Dërsa mua jo atje të kjo. Qa erdhen lirë. A dahëm? Dahemi. Ku pranë në kronin, tri pjesë. Edhe i marim të gjusë se cili mirë në pjesë. Kamerman që përrin gjendje ga dishmërije, tuk shyrë që a e kem plan me bo. Një e me të kopë. Ele, gjerë. Po të ikim me crossover. Kemi telefonat. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi edhe për juve. Kush nga telefonon? Kush nga telefonon? Leonora në telefon. Leonora, nga dhe në telefonon, Leonora? Nga Prishtina. Do nga të regosh në do një rëfim, apo një fjallë një lirë? Po, atë regoj një fjallë. Okej, nga thuaj. Okej, qërat e bukra në doni me të tjerët. Gjerat e bukra, ndoni me të tjerët. Po. Falem gjerit shumë, të këqijat me i majtë për veti. Ma kec, ma mi vicit. Ok, gjerat e këqija nuk duhet asë në bani për veti. Po, gjerat e këqija me i bani, mos një helmu dhe tjerët, ma mirë vështë një përsa. Këtë largojmë të këqijat ma shpejt. Ju përshëndet shumë edhe shpatin edhe meritën. Falem gjerit. Po na freskoni gjdo dit. Falem gjerit për kohën e një që po na kryani dhe po na dhurani. Faleminderit shumë edhe juve që jeni bashkë me neve gjithmonë. Okej, gjithë mira, ditë mbar. Ditën e mbar. Faleminderit shumë, bashkë të gjithëve, ju urojmë një ditë mbar. Për që ato e kena dhe emnin, për ditë mbar. Preke, që dhe... Shumë emrin e mire keme. Preke, e këzon? Që gjithë ja uqë. Po ja uqë, se s'jem të e pa, qëtu. Atë u, për të nejë ku ka. Po. Edhe në Instagram më sarëni, në Instagram më sarëni per e ditet e mbarje. Follow for Instagram. Prisim edhe ndo një tjetë telefonat, Merit, a e ke gati me së gjithë? Jo, jëmë të marrë krejt me diska tjetër. A, okej. Leni Meritën, me si falni. Së së mirë. I ka thonë doktore, me s'mi folë. Më s'mi folë në dorë. Më s'mi folë në dorë, së është të punëm. A ta gjejmë e fjallë të interesantë, e shumë. E shes gov dyshin apet. Qa me të është i të golfin. Shumë në Instagram, nëse veç ka shkru dikosh. Pa thot, kur pi uj, kuj të burimin. Cilin burim? Burimin e halës, a burimin e dajës, a... Ose qeshme në prizren, në qadërvan. A da, jo, da. A ke pi uj, në qadërvan. Jo, se fojmë marrë në prizren. Merë një lusën nga prizreni. Pse interesanti kemi në këto? Kemi disa mite, shumë interesant. Sa e në të vërteta, nuk e divesh. Aty është që është je fati, e ta është aj që e ka piva, i ka ndodhë përlima, ka thonë përlima ku ka. Përlima u martova në Prizren. Pa, është që është javi që... Femnava edhe moshkët. Për përgjith. Ja, njejt, njejt. Vlenë përgjith, po. Për përgjith vlenë uja? Vlenë përgjith. Shpat, momenti kër e shë e vetën që... Merë edhe me vetën. E me pia i fëmija, shë me vo? E, pra, ato së vlenë. A e mi gjë?
Midja u martu, jo gjyshtyre. Një gru. Që? Po shumë lëj-lëj pyetje. Po pra. Atëherë po shiku si do është, po presin telefonata. Se s'pe bani në mërë qasit testimi që gjo bono në juve dje, për shumë për shikuset. Unë e kesh ka kërkojt të ndrejti. Ka e një, se tani për më tani jo që vështë të bëna vetës, di shka e... Shka një sa një bardë dhe i gotë. Qa? Se dinja? Qo pe dim? Kjo është fore e moti. Kushe marrë men, në disa skeqe, disa sene. Shka një sa një bardë dhe i gotë. Nuk e di. Po, vetë fjalla për jo ka zonë është topi kuq. Bravo! Kush? Bravo! Topi kuq. Kjo është sigur ato forët se ka pas tezën Amerikë, në Gjermani. A, jam e pite, o kone një. Shumë. Që i kam një demë një pite. A, e kon gjenë këto, po? Ejo, telefonat, bre, s'kemi jo? Ende s'kemi telefonat. Niko bështar, të. Alo! E kemi? Me që ty tytin do të me folit dhe personalisht. Dinjën tjetër bëm duket. Alo? Më zbëj petolla me uj? Se me shabon petolla me... Me vëj, vëj. Me vaj. Me vaj. Kur nuk shtën, pytje, por përgjigjet shpesh. Kur? Nuk shtën pytje. Nuk shtran, shtran pytje, po përgjigjet shpesh. Po përgjigjet shpesh. Kemi telefonat. A bënë me pritë pa? Po. Panderit. Wait a minute. Alo? Alo, përshëndetje. Edhe për ty përshëndetje. Erblina. Po, Erblina? Qa nga ki përgjigjet sot? Bluja mirë, kur burri vafërohet. Gruja mirë? Gruja njëhet kur burri varfërohet. Gruja njëhet kur burri varfërohet. Do të thot që edhe në ditë të vështira, gruja duhet të dasht burin, apo? Paj, kur të varfënohet burri, varfënohet edhe gruja. Jo, unë të kuptoj ndryshe. Gruja njëhet kur burri varfërohet. A është, a ka qenë gruja e mirë, apo e keqë? A ka qenë kursimtare, apo qëfare ka qenë? Unë të kuptoj në aspektin që dhe me ka dhe kur varfërohet, gruja kam i qëndru afën. Edhe në këtë aspekt, po. Po këtë krypë e sofer. Së mundet me i, po dhe për atë arsye, dhune. Edhe sof ka thët kur... A, në ditë sotit kur është... Në ditë sotit është pak ma ndry, që ka ndru kjo. Kur varfënohet burri e se merë, e që... Po, ka ndru shumë. Me vakt. E, që është dashnia. Qësa i tojnë dashni? Dashnia. Se jo ma hi. Kemi telefonat. Alo? Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Kusha Telefonat nga të gjithë në kashka të telefonat. Nga? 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 Peshkit në deti, fëtirja në zjanë. Shtë të anjiva, po shumë dopt. Falemderit shumë, ndërruar, se të dëgjuam edhe ashtu shumë dopt. Po thotë, mos është shqit qenin, për me blik lësh. Mirë, po presim edhe mëtej telefonuesi tanë, fjallë të menqura, aforizma, gjithë shka tjetër mund të sjellim për këta minuta që i kemi të rezervum për ju. Mund të nga tregoni edhe ndonjë rëfim interesant, po ashtu, ndonjë barcolet, pse jo, nga sjellë një disponim të mirë këtu në studio, neve, por edhe gjithë shikuesve të cilët janë duke ndjek programin tonë në këto qasë në këto momente. Prishe e shtëpis, po të vjen nga mend. Nga mend? Mend për prishka në shtëpina? E? Jo thëjshë, nuk është fort interesant më konë më rënsi shëndeti. Më rënsi është mendja. Po pra se shëndeti s'ka të bëjmë e mendë. Po i po të mend, mund është në shëru. Në shëndeti mire ki se shëndeti me ndorë në heshë nuk e konsiderojmë bashkë kur gjëtë. Po, bune ki shëndetin e t'iken mend, një ki dhe. Apo përgjigje një që ato unë që i kam? Qa kja jo i atë edhe njerë? Kush nuk shtran kur pytje, por përgjigjet shpesh? Vetë përgjigje. Kush nuk shtran kur pytje, por përgjigjet shpesh. Shpesh. Shpesh.
S'është... Tu ka shkru. Më përgjit. Alo. Iku. Hajde. Përgjigjë shprejt. Mendja? Jo. Mendja shtron pyetjen në stop. A është gjallës o senda? E, djesë nga të regoj shenë, jo, s'ko ndinë. Mija, ka valla më rritë, dje. Dje nga ke jonë nga shpirtin. Ta shapo nga këmerë, shë qka? Kemi telefonat, pritë se mos më hna ikë. Alo, alo, alo. Jo, qa, s'kanë më të lonë heqë mu marrë me këtësën. Jo, për shikus dhe une. Alo. Pash më së më leni me ikë, bre. Shikus, kush nuk shtrën pytje shpesh, por përgjigjet, që shë thash, bre, se arroba. Kush përgjigjet shpesh? Kena më të haru, qa shë e përgjigjen vetë kjo? Kush nuk shtrën, kur pytje, por përgjigjet shpesh. Kemi telefonat. Mos e vesë të katën vetë. Alo? Edhe një tjetër plus e kemi, mas kësaj. Pse, bre? Ej, që kjo djetë që këputet një anë, apo tjetra në është ta e s'këputet. Alo? E, o këput. A një është tjetra? A petë është tjetra? Hajde tjetëra. Po do me u përgjigj krejtë në pytjen tëmë. Apo në dëgjën? A e në të dëgjën ju dy mu? Atyriri? Po. Ani pashtani. Kosh nuk shtran pytje, por përgjigjet shpesh. Asnjëherë përgjigjet shpesh. Ora? Thash adin... Saatin? Vetë. Saatin ime? Jo. Koha? Jo, jo. Jos. Inja dajes? Kemi telefonat. Alo? Alo, mirë dita. Mirë dita. Mirë dita. Gruja mirë, ja vlen pasurin dhe kretë botës. Gruja... Gruja e mirë, ja vlenë? Pasurin e këtë botës. Me shkria? Gruja bërnore që... Me shkri këtë pasurin e botës për ta, po? Po, normal. Bravo. Kusht në e tha këtë? Por në? Ju jeni? Nga Mitrovica. Nga Mitrovica. Pa, ki jam o robur. A ki identiteta. Nga Mitrovica, nga Mitrovica, kontorit gjikate. E, falim dirit shumë. Ava jeni tu punu, që është për shumë puna? Mirë, mirë. Apo keni shumë punë gjykat, së dush? Falim dirit dhe njerë për të rëgjënatë. A gjithë në e fjallë e zemë për gjykat, në eshte. Falim dirit, puna? Mos e gjithë në e një lidhën me gjykat, diçka në e fjallë. Jo, jo, të e më kodhë. E në e dosje? Kemi telefonat jetër, falim dirit shumë. Alo? Alo, përshëndetje. Alo. Kush nga telefonon? Skenderi, pej Kamenice. Përshëndetje, zoti Skender. Faleminderit shumë. Skender. Ju përshëndes edhe juve, treve. Faleminderit shumë edhe na juve. Edhe këta që s'po ishem, po të përshëndesin. Kameramanat, regjisori, tonisti, regjia. Faleminderit shumë. Ani vlo për shka ke pytja? Prit dhe shpak. Që, se e konë një... Kush nuk shtron, pytje kur, por përgjigjet shpesh. Po, po që ai pari që ka pat lidhje sa gruja kështë? Ai pari a i meqmi që ke? Po. Që tha gruja e mirë javlin me shkri pasurin e botës për ta? Po. Jo da unë e jam i bindun se gratë, gjitha gratë njën të mingra, por më varet pe i burri. Se burri e bon gruën zoj, e burri e bon toj. Ti halo, ma i meqmi që a tjetë. Sot në bizotronë menquria të na. A më në kuptonë? Po, po. Une së dhe kom shoqen, a po më të na për 50 vjeqë, po me e po ozoj, a po më tonë të më varët pejtë pej burri. A e ki shoqen aty? Se pa e vetë ato... Apo në e barë klinjen? Po, me njëhetë. Falem derit. A dhe bisedojnë pak. Falem derit, falem derit shumë. E ju ka një një tretë shumë mirë. Do ki shumë të mirë. Falem derit shumë. Falem derit. Përshëndetje, Zoj. Alo. Alo, përshëndesim. Po, po, përshëndetje. A pa drejtë bashkëshorti se qëfar tha? Po, po e vërtetër. E vërtetë që e Zoj? Po, po e vërtetët. Po, a atribon këtë zot një lëkë që i ki burrit? Po, po. Qka ka boj për ty, për shambull që... A ti ka lidh me jërë në toja të këpucës, a ti ka lidh me jërë. Na, dhëtë të kemi po, sa deli bashkëpunim për bashkë. Në një një tjetërin, qka ka fërnaj në të shëtë milion? Ti mirë të kesh bashkë njaj. E kërë e një idhnu, a ju ka zxat idhnimi shëmë?
Jo, jo. Sa për shembull? Jemi pajtu. Cili është pajtu më herë? Cili më kokëport? Jo, se dhe t'jen njajtë. Asnjoni është jemi kokëport. Do të thotë, mos marveshje të ju kanë zgjatë disa sekunda. Pas një pas jesh mos marveshje? Po jo, vëllo, jo, na cili nuk korë. E negociata e keni pasë në? Po besoj që ka puna për negociata se kur s'ju ka shku gjatë e për lamja. Jo, jo, jo. Po na vjen shumë mirë që na e dhatë këtë shembull kaq të mirë për to gjeratat e reja. Na trit, s'po di maturanta, po gabojmë. S'po kemi dorim. Jo, faleminderit shumë. Ditën e mirë, kalof të mirë. Faleminderit shumë. Gjithashtu. Ju jeni për një lirë, ta mamë. Po, vëlla, jep ja krejtë. Me i shumë bukë pa fjallë, në komendë. Bili like, a shërë, bërë. E, jo, jeni kam ikë për i gjëgjëzës timen. Jo, përse kina ikë. Kjo i pe haranë dhe vetë gjëgjëzën, jeni mëna. Jo, se kam arru. A të duje pak shërë? Kush nuk shtënë? Pytje kur? Shtrënë. Shtrënë, shtënë. Shtrënë, pytje kur, por për gjëgjët vetë. E që shkaj e fjallat tjetër? Shtërën. Ajo, tjetëra jo. Shtërë shtë në kalëzën kjo ve. Të shumë shikusin ashtë e njënë. Se unë jo, unë s'pej di. Alo, përshëndetje. Om, nësër. Alo. Om, më gë. Alo, përshëndetje. Në kemi të më rritë. Alo. Në bëmë shtë? Alo, përshëndetje? Është në linje, po nuk ikon. Dje, që është? A, dhe, dhe, ja, me si... Dime, unë e s'kum lujtë, si sa nuk lujtë, ema, se sa. Qa këshum lujtë, ta këshum pas një lastek. Një lastek, ja. Ato lojnë e në konë, s'këna pas me nga telefona, këzonë ti e rejo, vla. Edhe unë kam lume. Unë e jem 47, sa dhe. Sa dhe unë jem gjenerat, gati së shpatë. Qfar gjenerat i? 95. Sa shpat? Në kështin në shpat. Ta mënë, është në vëtëm kënë kjo s'pes, kjo patërgjështu në kështinë. Qashtë e ti qka? E kemi telefonu e si në tjetër, alo? Jo. Alo? Përshëndetje, veç patëm ju përgjigja tina për raport që tha gurë bën grunë zoj, gurë bën grunë zoj. Po? Nuk është e vërtet, ko nuk është dhe gruja bade hoa burë mënoj. A, keni grunë atë? A, ju se kom grunë atë. A, po vrejë. Ta se një vetë ato. Jo, po vrejë që sa është atë. Që ta po këtëzën me forë shirti. Se këtë është. Emër në bjeme në shenë në skupit ka zënë atë. Po pajtojmë edhe shumë e ty. Deri dikun po, se ka njerëz më tonë që dhe mundohë shumë edhe këtë. Po, është të vërë. Me të toj. Mirë po... Edhe ata që e tha zëtriju... Vlenë shumicin e rasteve. Kur prinë mirë, kur ti jebë gjanat mira, edhe një personi cili nështëta është i ushqy me gjanat këqia ma herët, por fillon me mendu pozitivisht, sepse ma letë një është kur kalon mirë se keqë. Po normal, gjë normal ajo. Që është këtë pjesa në varë që është reflekton, o dhe në burë i të gruja, gruja të burë. Dhe anas jo të. A mo është edhe pjesa tjetër që edhe dhe pria mirë e ka? Po. Sa do që ti kontribën, kur nuk ja dënë, nuk dënë me mësu, vazhdan betet në të... Po, nuk po që zdo në po zdenë. Kërkosh nuk e dënë të keqen, në menaj që nuk ka njëri që e dënë të keqen, në barët dhe që ka ushqet. Nuk e pranën me bo. Nuk e dënë, po se pranën me bo. Ose dhe kush se dinë që është të bo, keqen i do këtë mirë. Po du mu pajtu me qëta. Tu është mu pajtu se ka shumë raste. Jo, se kur jep, për shembul, e keqa ma e madhe është dhuna kur shkaktohet. Nëse ti ushqen me dashuri, është e pa mundër mos mi pëlqyë. Dashnin askush nuk mundet me refuzu, s'po besoj që ka njeri që refuzon dashnin. Këto pra është. Po, kemi edhe pjesën tjetër ku ti sot do mundohësh, me të mirë, e me të keqe, ajo vazhdo në prapë me mbet në atë krye fortën e vetë, në atë pjesën ku ajo funksionon qysh ajo dënë. Alo? Jo? Përshëndetje? Mirë dita, mirë djetë. Edhe për ju mirë dita. Deshte, a shtodë, mos atë qeni përgjegja? Përgjegja... Për Exxonën, po. Kush nuk shtrënë për pytje, për përgjegjet shpesh? Qeni po mendo një që është? Mos atë qeni? Jo. Tregona bilima është kapsh, një mana pak.
ka fundi. Nuk është hajt neve jo që shikojmë. Nuk është njeri... është gjesand. Gjesand. Po ma merë mendja që gjesand. Gjesand është. Pasqyrja. Edhe e kemi se cili në shtepin. Pasqyrja. Jo. Edhe... Ora s'ke. Telefonja? Kush po thot? Regjia po thonë telefoni. Po, alo për shëndetje. Nuk është. E këzonë, qëre dera ku është, del jashtë. E, me qënë se përmendë dera. Dera? Jo. Qelsia? Jo. Mësë është ajo vrimë atë? Jo. Dera, vesh pak për e ta shqipë. Lidhë në pak dera, Qelsi, misafir. Zilja? Po. Ringtone. Kom thënë... Alarmja telefoni, që ka kom thënë? Kur ke thënë në telefoni, unë e kom bëk shto. Do me thënë shumë afer, ku këna thënë përgjigjën e parë. Afer, veç edhe... Afer, veç gogja të feshti. Afer, e këmi që edhe dy dyrë ma ne. Për marrë një telefonu se marrë e zotit unë aprit në linjën. Hajde të vazhdoj me tjetër. Alo. Alo. Përshëndetje. Përshëndetje e u, e. Me ko për flasim? Me flasim e Mustafën. Hajde, Mustaf, për i cilit vend për në vjen? Unë e fatër me fuel, po, unë e shkoj pak ma gasë edhe pak ma mështë e qyshu unë kje fjolla. Një fjolla një lirë, në më dhosh një lirë, me po flasë. Qysh? Edhe një? A me fuel? Po, po. Shpreho, e, kore, që e të është në gjënë mirë dhe zikëtë të këtë gjikusin. Do e, i kohën atë më djetëra, ku shumë kuru konë, që e shku ështarë të ullë U shkua një ushtore ka nejtë disa vjetë, kënja shumë 23 vjetë, ka nejtë dhe në fundë kuha. Edhe u mërdite dhe ka bodhe pore, e u kryepi, ka thonë përshkaj për shbije. A i zërbije ka në anje, hajtë për shbije, u për sa për të në pore, dhe pëjduhë, sa për të në pore dhe me të pagu, ta për të 300 lira haram, a për të 3 lira halam. Për që jo, kujtë kujtë, 300 metri, shumë dalim i malë. Pa tja pëjdu 3 lira halal. Ja pa 3 lira halal, a kërë njësë të marrë për shpije. Pa e ndër nasa në uve të ikon. Kënë një kornak në uve të atë të zajkohë, edhe buën. Peshtë një njërë, atë mu sa fe pëllat një njërë, shpetë kur. Qa ka për taj që së më fletë, pa të ka një fjarë një lirë. Po, këj kështë 3 lira, edhe shë, edhe jakë një dhe një lirë, dhe jakë, s'fëllë një fjarë. E përgjët e një fjallë dhe thëtë, moshtë dhe mësim me bukana. Okej, shkoj një lirë. E kemi parë, me të një gjyqë. Po dëgjojmë. A për në të rënë? Po, po. I me të një dy lira. Nërë dhe pak e dhe një lirë. E folë, kur e folë dhe të fjallë dhe ujtë rëbën, mësim ujtë rëbën. Okej, shkoj dhe të lirë. Ma vëllën e boni edhe një, tha hënë dhe 30 lirë, tha dhe u kryë, s'kesh bon. Ja dha dhe 30 lirë, tha më shëku, tha kur djerë në senë ngosht, diska dhe më shëku, tha bësoma. Okej, shkoj, u bësa pa vazhdoj udhën. Po shkoj, në vërën me lëpana, ku se lërgë, ta kanë dherë, dalin, dhe një gruë, dhe t'hajde, hënë, a tha kokën e hërpomërë, po ku jenë bura, s'ka bura, e që t'grajën nga, dy gra. Ha, po ku ngon e lirë, pa gjalla po vazhdoj edhe pa kujeti. Vazhdoj edhe pa në kujeti, ku në gjoni, ku në afi, hin. Boa ta kështu mi thonë, dorë, jeri se me pushë, po kështojnë, kap kuk, kap kuk. Po që kajmë për të pushë, po kështu, që aty dhe tini aty dhe i usha dhe po gjuhën hakun të. Ha, o një lirë dhe dhune, kështoj. Boa ta pa edhe vazhdoj rrugën kërë apet. Shkretina dhe vjen ujtu, trupën kërë nërë qi, vjen ujtu për plasë. Një njëri me kallim kërë kërë një lirë, mësë me hinu i trupën. Të e punë atinë më të ndrejë, kërë të mësë hinu, e hinë me kallim kërë. Erë të dhe rujtë dhe e mjëzikon dhe kërë dhe ka kallim për dhore. Kërë këshyrë në kallim, dhë duëci të dhili që ka hemë. Po. Po, të fletë me dukatë. Të fletë me ori. Po, rrënë kërë pakë dhe arje i hupe, ka kallim, i hinë kallim dhe Sërët të dhejëra, delë gruja, kërë shë ofë të feloni? Këmë mërëna. Kërë këshyre, në dhëmë vetë atje, në njëri rrëtë. O e gruja, të dhëja. Kërë shë të njëri atë rrëtë? Këtër, këtër, më shëku të se. Nuk o njëri këtë, po kërë është gjallë është. Gjallë është është kërë, dhe nuk o njëri. Edhe qërë të 3 lira të ju pagu në atina, nuk i në të me bujtë.
nuk bune të të ndjollëve, edhe i mundi du që duka të halole, ku bëhet, është, të bëshëm, qështu, a mund dhe është? Po. Se e kemi pas disa herë. E kemi pas këtë revim disa herë. Faleminderit me gjithë ato që ndave kohën me ne dhe e tregove për një numër shikuesve të cilët nuk e kanë ditë tregimin, rrëfimin e ju. Kështu që, mos me lakmu shumë, pra, me zgjedh 3 për 3. Na, ona? A bu një ditën e mirë. Ditën e mirë, ka të qirë. E bovësh ditën e mirë, veç kjo e fundit ka e mirë. Që tha, nuk është njeri, ta po është djali. Po djali është. Pse? A i kini një dhe ma herë të kanë thonë? Jo njeri, o ti njeri. Erë një njeri me një gru. Po, edhe e përmendim shumë. A kjo, a bënë edhe një une? Jo, e përdojme me të njeri dhe të gruja. Nese e kam. O edhe gruja o njeri, bre. Alo, vazhdo me që gruja, nuk është njeri. Gruja është angel. është dukat, dukat. është angel. është lirë. Nese e kam, nuk e ndoj. Nese e ndoj, nuk e kam. Buka. Nëse e kam, nuk e ndoj? Jo, nëse e kam, nuk e ndoj. Nëse e ndoj, nuk e kam, qka është? Por jo. Jo. Jo, Sofka. Jo. Jo. Divorce? Jo. Me nënën nesëm të regani. Ok. Oj, nesër. Edhe për shikusit, nesër smujmë. Shtunë. Tanën. Tanën. Oma, jo me li. Jo. Nuk hahet. Do dhe nuk është diska që hahet. Qiri rasisht? Keni 3 minuta akomi, ja që lu. Qiri? Jo. Mirë, po e përfundojmë rubrikën këtu. Do të flasim tani për Covidin, për rritjen e numrit të rasteve edhe në vendin tonë. Si pas të dhënave të Institutit të Shëndetit Publik, rreth 90% e infektimeve tani janë me variantin Delta. Ndërsa infektologët paralajmërojnë se nëse vazhdon ky trend i rritjes e infektimeve, situata do të përkeqësohet. Janë bërë më shumë se 2 muaj që kur masat kundër COVID-19 në vendin ton janë liruar pothuajse krejtësisht, duke bërë që qytetarët mos përdorin fare maska dhe mjetet të tjera mbrojtëse. Kjo ka bërë që edhe numri rasteve të infektimeve të rritë të ditëve të fundit. Infektologu Hamdi Ramadani thotë se një ndër faktorët që ka ndikuar në shtimin e rasteve të infektimit është edhe heqja masave kufizuese. Vendi ju nuk e dini ka shënuar ka bërë që quhet një relaksim të madh të masave antiepidemiologjike, në kuptimin që është ikur ora, mendoj restoranet ose kafeterit tash punojnë pa orar, janë të stërmbushura, me plot tubime, ahengje, darsma, etjera, të cilat mbyllen të drejtë për drejtë, por dhe indirekte e rrisin ose favorizojnë edhe një pandemi COVID-19, kur dihet, pra po thëmë që vendi ynë, qytetarët tonë, nuk kanë bërë ende vaksinimin ose imunizimin. Fushë-Kosova vazhdon të jetë një ndër komunat me numrin më të madh të infektuarve. Kryeshefi Qendrës së Mjekësisë Familjare në këtë komunë, Mustaf Gashi, thotë se dasmat kontribuan në shtimin e rasteve. Në vazhdojmë të bëjmë testet rapide të detektimit të virusit dhe dyshojmë se tash të përshak se një për një një kohë kemi ka që një qëtësi relative edhe në raste shumë të pakta me infekcione me Covid. Dyshimit janë që këto format e reja janë pasoj e kontaktit me virusin, me mutacionin Delta të virusit Covid. Më prejtje të konfirmuohen në raset në njërë laboratorikë nga instituti. Mirë po dyshimet janë që virusit Delta ka më rrinë dhe betonë përshkakt vizitave të diasporës dhe kontakteve të shumë të tubimeve të ndryshme, që është sezona verës si që janë këtu dasmat, ahenqet të ndryshme, vizitat në përfamilje, festat vetare. Këtu, më thonë, kontakti ka qenë në mundësia e përhapjes ka qenë shumë e madhe. Infektologu Hamdi Ramadani thotë se nëse vazhdon këtë trend i rritjes e numrit, situata do të përkeqësohet. Situatë mund të shkoj dhe ma tutje, kështu që vendi ju në mund të përbalët edhe ditët të sjabë një vijë me rritjet e këtë një rasteve. Për fatë, na nuk e kemi një numër shumë të malë, po si vetë atë shifra mbi 100, por mund të shkoj kjo shifrë edhe ma në shifra ma të lartë.
Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik ka bërë të ditur se rreth 90% e rasteve të infektimit me COVID-19 janë të lidhura me variantin Delta. Po pra, kemi rritje të numrit të rasteve. Pse po ndodhin këto rritje dhe çfarë parashije tutje? Një bisede realizojmë me mikrobiologun Lul Rakën, të cilin e kemi të ftuar në emision. Dok, përshëndetje, mirë se erdhe. Përshëndetje, mirë se gjitha. Faleminderit për ftesën. Pyetjen që ta bëna para se me fillu bisedën, sepse kështu edhe komentohet në opinion, po kam qef me e bo dhe drejt për së drejti. Janë me të vërtet këto raste, sepse çdo herë ka paragjykime, sidomos kur flitet për Covidin. Ja tash po shkojmë drejt vjeshtës dhe shifrat kanë me urrit edhe pa qenë realisht. Jo, këto janë pyetjet konspiracionistave, edhe kjo pyetje as që duhet me u parashtru. Numrat janë numra. Ka qenë e pritshme që duhet ketë rritje, sepse Kosova nuk është oazë, është e rrethuar me shtete tjera edhe në të cilat paraprakisht ka pas shtim të raste për shkak se është provë varianti Delta. Qendra Evropiane për Perëndimin e Smundjeve ka parashikuar që deri në fund gushtit 90% e rasteve do të jenë me Covid, me variantin Delta. Po. Mirë, po na shpresim. Vetëm pak mikrofonin nëse mund të shmej drejtu, sepse unë nuk ashtramo. Po. A të gjohë është bashmi? Që ka fojë, që po të janë. Arni. Shpëri. Na falë. Më duke që në regullë është tash po. Më të gjohë dhe? Po, tash më duke që është në regullë. Po. Thashë që kjo rritje ka qene pritshme. Në rratë parë përshkak se varianti Delta vërapet shumë më shpejtë se variantit paraprake dhe kemi po me shtetet tjera. Po thuë që 70% më shpejtë e ka mundësine? Po 40-60% ka vërapet më të shpejtë. Kushtet i ka të favorshme, sepse ka plash grumbullim të njerëzve, ka pos lërim të masave më herët. Mirë po elementi kryesor në këtë situatë është vaksinimi. Sepse prej shteteve tjera të cilët e kanë kalu këtë stadë, sa më i madhë që ka qenë vaksinimi, rritje e rasteve nuk është për cilë me rritjen e pacienteve të shtruar në spital edhe me rritjen e vdekjeve. Që është elementi kryesor? Vaksinimi është diga e cila e nalë atë rritje të rasteve që më përkthy në hospitalizim edhe në vdekje. Që është elementi kryesor? Që e kemi vrejt prej shteteve tjera, edhe kjo ka qenë rasyja që prej fillimit ne kemi bo apel për vaksinim. Sa ma shpejt, sepse varianti Delta nuk pret. Varianti Delta, një element tjetër shumë rëndësishëm, që duhet me bëtë qartë qytetarëve të Kosovës, është se aktualisht, pandemija është pandemi e të pa vaksinuarve. Pandemi e të pa vaksinuarve. Shtetet e Bashkuara, në Itali, po dhe në plot shtetet tjera të botës, në 3 muajt e fundit, 99% e atyre që kanë vdek, kanë qenë të pa vaksinuar. Të pa vaksinuar kanë qenë. Tjetër, për me sqaru qështën e personave që kanë marë, se disa në kohën, e merë vakcinën, po të bje Covid-e. Rastet të tila kohën në Kosovë, sa i dhjën e tre janë të hospitalizum në klinikën infektive. Që janë të vaksinum, pa të përpër? Po, që janë të vaksinum. Kemi thonë pre fillimit që vaksinë 100% efikase s'ka. Si vaksinat e tjera? Po, si vaksinat tjera. Mirë po, në që janë tri raste që kanë mërvëndu në spital. Si janë 3.000? Janë qinda, gati 200.000 kanë morë dozën e dytë. Pra ndaj nuk mundesh me parë nishen edhe 99-shen, edhe me u fokusu të që keni shikëshur se kemi raste, ka raste, mirë po 99 tjeri kesh pëtu. Edhe elementi tjetër, edhe në Kosovë edhe jashtë, 90% e personove që kanë përfundu në spital, edhe kanë vdekë, kanë qenë të moshës mbi 65 vjeqë, me smundje kronike. Edhe kjo ka qenë fokusi ju në gjatë vaksinimit që timbrojmë këta njërës mas pari, si kategori prioritare, edhe unë e rojë që shumica e tyre tjenë të vaksinuar. Në valën pasusin, në rritin e rasteve, do të këto personat që nuk janë vaksinuar, të kësaj moshë do tjenë më të prekurit. Po, aktualisht këta që i kemi të infektum, gjdo dhe që po ka, 95 ishte 24 orë që i kalum, në bazë dënave që i keni marë, janë personat të cilët e kanë kalu Covidin, apo janë të infektum për herën e parë? Ja, pjesa me mëllë janë të infektum për herën e parë, edhe tash vërejt një tendence prejkes moshëve pak ma të reja, sepse thashë që një pjesë e konsiderushme janë ngullu me vakcinim të moshëve të shtyra,
edhe këto e kalojnë ma letë edhe ma rallë përfundojnë në spital. Për edhe në qovë se shkojnë në spital, dhe më tonë e përbalojnë ma letë, nuk ka nevoj me shkun në kujdes intenziv. Edhe kjo është taj fokusi që po këthejmi prapë, epicendrë është të vaksinime. Personat që kanë kalu koronavirusin njëherë, a kanë gjasa me u infektu prapë me verzionin e ri Delta? Gjasat janë shumë të vogla, gjasat janë minimale. Mirë po ndodhë, ka rast të tilla, por janë shumë të rralla. A mbaro kjo në bazë të antitrupave që fiton organizmi? Mbaret edhe për antitrupave, por mbaret edhe prej kategorisë personave të prekur, sepse personat që kanë probleme me imunitet, dhe më thonë që e kanë, ne thujme, imunitetin e kompromitum, dëmtum. Këto persona, edhe kër i marin dy dozat vakcinës, nuk prodhojnë antitrupat mjaftush. Do të thotë, këto duhet me vazhdu me umbrojt, sepse edhe kjo është fokusi kryesor i mbrojtës është që kjo kategori. Edhe duhet me vazhdu me masa parandaluse, edhe në qovë se i morin dy doza qëto persona, duhet me vazhdu me maske, me distancë, me higjenë, me shmangë grumbullimit njerëzve. Sepse unë thash që tani është pandemijet pa vaksinuarve dhe fokusit duhet jetë në vaksinimin e këtëre personave. Tash ditëve të fundit ka pas që asë ndryshme në botë, pro edhe kontra imunizimit të obliguar, ka pas protesta. Ka pas protesta nga përbot. E kemi pas se Italia qysh në mars e ka bo obligative vaksinimin e punëtorëve shëndetësor. Ma vërë në këta e ka vazhdu Franca, edhe Greqia, Arabia Saudite, majrët e ka përfundu. Tash, duhet të sqarojmë edhe për punëtorë shëndetësor, mirë për mësim dhënësit. Po ishte lajmë ditës djeshme ku ministri a reagon që të vaksinon sa më parë punëtorët të arsimet? Po, shka dhe ishte me thonë. Siguria e pacientit është një prej elementeve thelpsore në kujdesin shëndetësor, me qenë pacienti i sigurt. Institucionet shëndetësore, qoftë spitalet, qoftë ambulancat, qoftë që më fët, duhet të ofrojnë kujdes shëndetësor me staf i cili nuk e rizikon pacientit. Kjo është arsyja pse këto shtete kanë kërku që të bëjnë obligative, është vje e parë. Edhe tash, kjo është një smundje, një dam që mund të shkaktohet pacientit e parandalushme, nëse ka vaksinë për këtë smundje, ti se merë vaksinën, jetë të rëziku pacientin. Unë e jam për fillimit, qatë shumë kemi folë kur u vonun në vaksinat, nëse të kujtojt, kur ka qenë data për me ardhe, në të sardhen, gjithë në kam ishim pëse si jam vaksinat. Doj vaksinat. Tash i kemi e spimarin. Vaksinat i kanë si marin, punëtorë shëndetësor, mas parë du me thonë, unë e përkraj këtë qasje, obligativë, dhe pse ka zëra kunder, është shkeljeve drejtëve të njerit, mirë po e drejtë e njerit, në qëfëzë ti e rizikon, në momentin që e qajve drejtë e njerit, rizikon personin tjetërin, rizikon tjetërin, ose rizikon tjerëzën shumë so kja, atër pushon së funksionirë qajve drejtë e jotja. E njëta vlen edhe në fusha tjera, ta zonë në nërsim, edhe mësim dhënë si në fillim kërkoni në jemi kategori prioritare, dojmë të vaksinohemi. Që ku i keni vakcinat? E pëse tash po hezitojnë? Po hezitojnë për shka që ndryshme. Konspiracioni vazhdan të mbizotrej. Po konspiracion të mësim dhënë si është mas pak u vendi ku mund është me pritë dhe të punëtori shëndetësor. Mas pak është vendi ku mund është me posë teori konspirative që aty. Se po ndodhë si pas jush pra? Po frika. Frika nga efektet ansore, teoritë konspirative, njërit e pa mjaftushme për dobin që e cilin vaksinat. Vaksinat zdo me të shkotojnë për kategorit njërzve të cilet janë të arsimum, të informum dhe që... Po janë të arsimum, po nështë i ka nevoj halom arsimum dhe pak me lezu dhe pak. Për deri sa s'ka probleme ansore, pse... Në fakt është folë për kunder efekte, për efekte ansore. Ata janë normale. Normal që gjdo vaksin ka efekte ansore. Gjdo vaksin ka efekte ansore. Edhe prej atyre të femërisë që i kemi marë. Mirë po, efekti ansore, edhe zakonisht janë të leta. Dukur s'ka heq efekti ansore. Efekti ansore në qofse ke pak temperaturë, qofse të dhem dora që shumë dhem musët që e marë dje. A dhe urime. Falemderit, kjo është efekti ansore. Kjo është efekti ansore i letë, i pranushëm. Lodhje, marramendje, raskapitje, këto zgjasin dy ditë e para, një ditë ose dy, edhe mandej, kjo dhimbje nuk është krasohet fare me shtrirë në spital edhe qëndrimin, një minut me qëndru në kujdes intenziv në respirator është e pa krasushme. Pra ndaj, në qofë është e njëta sikur të kujdesi shëndetësor. Siguria e nëzënzve, e fëmive. Në përton, dy ditë ndosh me mbrojt qatë fëmi. Edhe në siltas, mësim dhonë si duhet më mbrojt edhe për fëmive. Qofëse ka vakcinën, edhe i mbron për mos më prejkë fëmit në zënsit, edhe në siltas, i mbron vetën. Se infektimi është shumë ajmund, shumë ashtu. Është shumë ajmund, shumë. Flasim pak edhe për kunder efekte tjera që kanë qenë, që është supozu se ka pas kunder efekte më të mdha nga vakcinat.
ka pas edhe vdekje të individve që është atribut që pas marrjes së vaksinës. Besoj që dhe kjo ju shërben më tepër qytetarëve. Po e kemi sqaruar disa herë, e kemi nuk është e tepërt mendoj. Po e kemi jo, është e kemi krahasu çeli është çaj rrezik i vaksinës. Efektet e rënda anësor janë të mundshme, por janë shumë të rrolla. Pikse e gjokut ndodhë të 4 të vaksinuar në 1 milion persona që ka morë vaksinë. Pak, faktikisht. Po, ti prestoj 4 me 1 milion. Po. Gratë që pinë pilule kontraceptive, po. 1 milion gratë tila, 1200 kam pikse e gjokut. Duan gjitë, 1 milion duan gji, 1700 kanë pikse e gjokut pe doanit. Personat me COVID, 1 milion pacient me COVID, 170.000 për tyne, kanë pikse gjakut, dhe më thonë që është rezultati drejt për drejt i smundjes, edhe kjo të disa është shkaktori drejt për drejt edhe i vdekjes. Pra ndaj, kjo rrezik është minimal, dobia që e sjell është qinda mija herë ma e male se so domi ose so rreziku. Do të qitë në peshore, pra se... Po nëse e qetë në peshore, të jeshe që 1 milion njerëz, dhe më thonë, është jetë e shpëtuar ajo. Është shmangin nga qëndrimi në spital. Shmongen nga kostoja, sepse ato kam i pagu dikush, i pagu në pacienti, i pagu në familja. Për shembul, një shembul masi e përmenda qështën e mbështetjes, disa shtetën e Evropë, në qovë se, e ki mundësin, ato e kanë pasë mundësin e vaksinimit, nuk e merë vaksinën, shkonë në spital, nuk t'i pagu në shpenzimet e qëndërimit spital, ato shpenzimi janë drejtë që gjysë, shkonë tash. Franca, që në Francë pa vaksinim, pa vërtitim që e ki kalu, ose pa test, as makja të s'keme pinë kafe. Ku i shala zbote, na se qak në merë, mbyllë një krejtë. Po tash, fokusit duhet të këto persona. E kemi po në shtetet e bashkumet Amerikës para disa ditëve, me rritin e rasteve, janë këthuj maskat në objektet mbyllura, edhe në vendet të caktuar, për shemë në autobus. Duhet më këthuj. Në momentin që ka rritje, në momentin që s'ka vaksinim, është, mendojmë që është i pa mjaftushëm, atëherë duhet këtë masa për andaluse në këto, në autobus, po se po... Që do të thotë që na po shkojmë drejtë qasaj rrugë? Shkojmë, me këto numra shkojmë drejtë qasaj rrugë, po nuk na mytë moska, se ka mytë kërkanë. Moska se kanë, moska. Mërej, na mësu me moska, bilim dimrit, na pështaj ke... Ani dimrit i vloj prap... Në vera shkanë, shpejt shkanë vera. Në mërën edhe prej arit ndotën, po pra, që është shumë i ndotën. Ka shumë arsye me mbajt maskën. Ka shumë arsye me mbajt maskën. Pështaj ke dhe prej grimi shme shërë, dok, për femna, pështaj mu konë. Keni kursi ko. Kemi kursi ko dhe kemi kursi make-up. Mirë po kanë hu përzere, kanë. Êshtë një qështë tjetër. Qysh përshinë ju numrin e vaksinumve në vendin tonë, dhe tëtë, a ka shumë pak vaksinum, a ka mesatarisht, pak a mira qysh përshinë? Ka mesatarisht, unë e kështë dojshët me po sa ma shumë, sepse sa ma shumë të vaksinum, a që ma mirë është, edhe a që ma letë e përbalon në rritin e numëve valën e aktuale, edhe unë e kështë apelu prapë me u vaksinum gjithë, sidomos ato që kanë probleme me shëndet edhe se kanë morë vaksinën, sepse nesër mund me qenë shumë vonë, punëtorë shëndetësorë, mësim dhëndës, por edhe gjithë personat tjerë që kanë mundësi ta shfrytëzojnë këtë mundësi. Sepse, për vaksinim të plot, a vaksinimi i plot është, do me thonë, dy javë, po mi përmenim, pra prej dozës 2 të vaksinës që e ki marë. Konsiderosh... Pas marrës së dozës 2, 2 javë... Konsiderosh që je plotësisht i vaksinuar. Mirë po, për me mbrinqë aty, në vëjtën minimum i ndërme dozave 3 javë, plus 2 javë vdit me kalu 5 javë vdit, për shemblë për mësim dhëndës, a na jemi me 6 gosht. Po pra është vonë për... është pak vonë edhe une inkurajojë, si në mos mësim dhëndës i të ditë që të vakcinohen, po dhe studentet, kështu që soma shumë... Pauza më shkurë se 3 javë nuk u zonë të bëtë prej vaksinës në vaksinë. Ja, zonë, sepse hullumtimit klinike qenë, bo ka qenë se cila e ka posë optimumin e vetë, dhe me thunë 3 javë ose 4 javë, varsish qërë vaksine është, ndërmjet dozave. Vaksina tjera, për shemë të AstraZeneca, ka qenë interval shumë maj gjatë, ka qenë 3 mujorë, dhe në 3 mujë. Mirë po, shfaqe variantit Delta e ka shpejtu edhe ta shumë ma shpejt jepen. Plus ka posë në Evropë, edhe në Kosovë ka, edhe ka posë pytje tila, a banë mi kombinu, banë mi kombinu. Këta deshta dhe me pytë që ka njerës të cilët e kanë marë njerë. Banë mi kombinu e të parën AstraZeneca, dytën Pfizer, i kanë kombinu edhe në shumë shtetet Evropës, edhe unë i deshta me përmend tash, pasira kjo qështje disa së qarimeve, pytjeve, që
që të, ato që janë të interesuar për disa prej pyetjeve më të shpeshta, në bashkëpunim me një ish studentin tim, Arbër Shehu, i cili tash punon Johns Hopkins, para një 2-3 ditëve, është lansuar një video informative me pyetjet më të shpeshta, ku në YouTube është, ku qytetarët mund t'i shohin, se ka shumë pyetje të cilat i kanë... Ku i marrin përgjigjet aty? I kanë përgjigjet aty, është realizu, ka qenë ideja Arbërit, e kom përkra plotësisht. Ideja mirë. Pa shpenzime, pa me telefonat tonë kemi lëzuar me vetën në temën. Djalë jam e kam mëntu. Punëtarë është edhe është mirë me shfrytëzu sepse pyetjet më shumë ti kanë qenë. Kanë qenë aty brengosja e tyre për fëmijët, për shtat zonat, për nonat gjithdonse, për ato që kanë alergji, krejt përgjegjësit i kanë aty. Po, megjithatë, me që i përmendë shtat zonat, sepse ka njerëz se cilët në shtat kanë mundësi që të kenë çasje. A guxojnë shtatë zëna që të vaksinohen? Sepse çdo herë bëhet pyetje kur shkojsh në qendër. Po. Guxojnë të vaksinohen, bile rekomandimet e fundit kanë dalë para 2-3 ditëve nga Shoqata Amerikane e Ginekologjisë. Po. Mirë, po këtu janë disa elemente që duhet t'i sqarojmë. E para, në lumtimit klinike të përgatitjes vaksinave kur bëhen me 30.000, 40.000 vullnetar, nuk merren shtatë zonat, nuk testohen as shtatë zona as në fëmijë. Ato testime bëhet për me përcaktu sigurin e vakcinë. Do me thonë, fillimisht, nuk dhonat për sigurin, që është një për komponenteve kryesore, ka qenë pamjaftueshme. Mirë po, në botën reale, qinda mijë, ndashtë edhe një milion që umrritash, i shtatë zonave në botë, e kanë marë vakcinën. Deri të sot, nuk është raportu kur farë problemi, as me shtatë zona, as me fmi. Do thotë, dhonat e botës reale të regojnë po, mund është më vakcinu. Tjetër, shtatë zonat janë rrezik shumë më të madh se sa gra tjera që nuk janë shtatë zonë nga Covidi, edhe vaksina mund të sigurojë dobi se e mbron shtatë zonën, e mbron edhe fëmijën. Edhe gjatë shtatë zanis, që kalon nëpër placenë, mirë po edhe mas lindjes që kalon te fëmija dhe e mbron edhe fëmijën. Kështu që dobia është e shumë fisht, edhe rekomandime, do më thonë, bazë tyre parametrave, shumit se njerëzve, mund që më kanë pytë për vaksina, a i kishe dhonë, në familje, e gruaj me ka kryer lindjet, po në familje artë e me, ku më thunë po, mune me morë vakcina dhe kanë morë vakcina. Tjetër pyetje edhe shqetësim, që e gjujnë këto teorit konspirative, ka qenë ndikon sterilitet, lidhe s'ka me sterilitet, ajo s'ka kur farë dhona, janë bohë lëmtime, edhe në spermatozoide, edhe është konstatu që kur farë dryshime nuk ka në avësi në riprodhu, se kjo është rren e konspiracionistave. Mos ngoni këto prolla. Edhe pyetja tjetër ka qenë, në qovë se planifikoj me mejtë shtatë zonë, a muj me morë vakcinën, mund është me morë vakcinën, kjo ka ndodhë edhe në botën reale, mirë po dhe gjatë hullumtimeve, një pjesë e vullnetareve që e kanë morë vakcinën, ndërko kanë me shtatë zonë, s'kanë pasë kur farë problemë. E persona që kanë pasur intervenim kokë, sulme, muj me thanë, dhe a kanë të drejt me marë vakcinën, sepse kam një rast familje që u shku me marë vakcinën, nuk e kanë dhanë vakcinën. S'kanë gudzu, sepse ndodhë që... Kjo në piksja që ka qenë pikrësht. Shka ku që... Që ka posë, që pëse ka posë në piksja, nuk ka ndonjë kundër indikacion për mësë me morë vakcinën. Po, pra atër shqyë, sepse persona që janë të prejkë, edhe kanë së mundje kronike, duhet ata të parë, ndoshta me u vakcinu, me mbrojnë vejtë. Bashk me familjarët e tyre. Po. Bashk me familjarët e tyre, që ato të parë duhet me qenë. Co ne kam rastin tek prindim, u shku me u vaksinu... Atër, duhet me morë, bon varët edhe në qovë se ka pas intervenim ma në qatë javë, ose mazë dhe dite... Jo, ka pas intervenim para 3 muje, kur u shku, javën e kalume, i kam thonë që nuk bën me marë njerë, zgudzoj me ta. Në qovë se në raport mjeku, të shkru në që ka pas në pikse, atër, për kjo është arsyja, pse nuk e bon. Cilat janë arsyja tjera për mës me dhonë vaksinën? E vetëmi arsyja është në qovë se ki alergji ndaj vaksinës, jo alergji tjera ndaj antibiotikëve, antipo. Ato duhet me dhonë, nëse ki alergjin dhe i vaksinës, e ke morë dozën e parë, ki reakcion me të njërshëm, dozën e dytën nuk e merë. Nëse ki zhvillu në pikësje, mas vaksinës, mas dozën së parë, nuk e merë dozën e dytën. Që të janë disa prej parimeve të dhonës për ndryshe, në qofë se je aktualisht ismund, me nesmundi tjetër, do është me pritë më shëru, masë ne me morë vaksinën, më është me morë vaksinën. Po, në fakt edhe janë pytjet që nga personeli mjekësor aty bëhen për gjithdo detaj tjetër. Në fakt ishte një organizim shumë i mirë dhe gjithë shka punoj në detaj. Kështu që së pëmë duke që ka vend për panik dhe për frikë. Po jo, për panik dhe frikë heqë e ma heqë, tash vaksinimi është proces që ngarkes është, është ngarkes për sistemin edhe
Asni sistem nuk është perfekt në botë, lemon Kosovë për vaksinim. Në tema bukur ishte shumë mirë, asni sistem që funksionon atë. E mirë është minus vaksinat janë, plus vinë në sasit konsiderushme edhe jo në ashme. Janë vaksinat, që e keni vaksinat, merë një vaksinat nëse doni të mbroni sa, vetin, familjen, në qovë se doni mjë këthuj punës, për po, nërjushe... Sa konsiderohet që mbron gjatë kjo vaksin, pas marrës dozës dytë, imunizime? Nuk dihet ende, sepse duhet... Po shumë ka... që po merën edhe dozat e treta? Po, dozat, për dozat e treta ka pas debat këtëre ditëve, dozat e treta kanë planifikue Gjermania, Franca, Amerika, Izraeli, Organizata Botërore e Shëndetësisë ka qenë kundër, sepse nëse pjesën më të madhe të botës ti e ke pa vaksinuar, më mirë është ato vaksina mjellon çasë pjesë, sepse ta zonë në Afrikë, në Afrikë prej 20 deri 30 korrik, vdekshmëria u rrit 80% prej Covidit. Ka një rritje të jashtëzakonshme në Afrikë. Afrika është një disbalans shumë. Është një disbalans edhe në Afrikë, vetë 2% e popullatës Afrikës i ka marrë vaksinat. Tash nëse ti do të mbrojt veten, OBSH-ja nuk ka qenë kundër, edhe unë do të them doza e tretë. Doza e tretë është planifikuar për çdo personat që kanë probleme me imunitet, sepse ato krijojnë antitrupat mjaftueshëm. Nuk krijojnë. Për këtë arsye, edhe mbi 60 vjet janë, që t'u më dhon edhe dozën e tretë, vretja ose përgjegjja e djeshme, përgjegjshme e qeverisë së Shteteve të Bashkuara të Amerikës ka qenë s'ka problem, na i bëjmë ty dyat. Edhe japim vaksina njerëzve në përbot, edhe japim qytetarëve që i kena me imunitet kompromitu, dozën e tretë. Që kjo ka qenë sqarimi. Që mendoj një sqarimi mirë? Është një sqarimi mirë. Po. Ajo është numër i rrallë, mirë po, momentalisht, botalet fokusohet me shpërndar vaksinat pak në mënyrë më të barabartë. 85%, 4 miliard vaksinë janë deri sot në botë. 85% të tyre në shtetet e zhvilluara. Në Afrikë thash vetëm 2%. Nëse realisht atje duhet. Nëse nuk mendon pak për në, sepse kjo është sfidë globale. Nëse nuk mendon globalisht me ndihmën e shteteve të varfra, atëherë. Po dha kthimi bumerang mund të jetë. Kthehet bumerang sepse ndryshimet gjenetike në virus janë natyrale, ato ndodhin gjithmonë. Sa më shumë të shumëzohet virusi, aq më shumë ka mundësi me prodhu variante të reja. Nëse nuk vaksinohet që kjo pjesë tjetër e botës, na mund të kemi variante të reja, të cilat do të jenë ndoshta edhe më mazise se Delta, mund të përhapë edhe më shpejt. E për me ndalë këta, do të shpërndojë vaksinat në përbot. Që kjo është ajo sqarimi? Është e kostos? Është edhe e kostos edhe ende nuk ka të dhonat mjaftueshme, me po se i kanë lyp, kompanit kanë propozu, kompania kështë me fitu. Janë të kërku të dhonat për tëne, edhe këtë propozim dhe këtë vendim nuk e marrin kompanit, po e marrin shtetet vetë, agjensit e tyre regulatore. Duhet me të dhonë agjensi evropiane e barnave, pëlqimin për dozën e tretë ose amerikane, me vendosë se të dhe shtetë për veti, se të dhe shtetë për veti vendosë, si dhe hesapet e veta, edhe kjo është qasja të cilën duhet ndjekë. Për neve këto, është prioritet me imbulu me vaksinë që do që se kanë marë. Dozën e tretë, në që fësi kemi vaksina, po besoj që kënë me në te pru, që në te projnë gjithë vjetë, vaksinat e gripit, që si mori njerës, atëherë duhet me mendu edhe për pjesën tjetër të personave që janë me imunitet kompromituar, me imbrojt ato ma fuqishë. E persona që kanë kryp virusin, ma sa kohë mundër me marë vaksinën? Shumë pyetje me vend, sepse ka pas laramanina për Evropë, edhe na kemi familjarë në kretë Evropën, edhe thirën për Gjermanie, prej Anglije, prej Norvegjie, pse të na, kush e ka pas Covidin, për japin në veç një dozë. Gjysme shteteve të Evropës, për ato që kanë pas Covidin, japin në veç një dozë. Bile ka shtete në Evropë, është i vetme, Islanda, kush e ka pas Covidin, nuk jep fare vakcinë. Islanda, mirë po është rast i vetëm. Tashë, kush e ka pas Covidin, masave duhet mu vaksinu. Gjasat janë minimale, në që fëse ki pas Covidin, me tëra prapë mas 3 mujve, 6 mujve, 9 mujve. Dhe më thonë, 9 mujve që është një farë 3 dheri 9, është intervali, po ka shumë tralla janë, intervali ku shumë shtetet e Evropës në qëtë periud dhe japin. Dhe më thonë, disa japin mas 6 mujve, disa mas 9 mujve, edhe japin, disa japin vesh një dozë. Mirë po, me ardhen e variantit Delta, me rritin e shpejtësisë për hapjes, atëherë rekomenduhet që edhe ato që i kanë kalu, me i marë 2, në ma sigur të është, përshka këtë variantit Delta. Po, mbrenda, sa kone, se po thuti, 6-3 muj, po, nëse i vazhdon me u infektu prap me variantin Delta, atëherë do të thotë që 2 hemre në... Intervali, që intervali? 3 dheri 9 muj. Në shmelon, mirë po, në qofë se ka pacient që e ka pas Covidin,
ka plot rrethë të tilla që friksohen, duhet me qenë sigurt, dhe duhet me marr vaksinën më një herë. Mu duhet me marr mas një muajve, se duhet me lënë në far interval. A ban me marr mas një muajve, mundesh me marr edhe mas një muajve. Mas 28 ditëve mundesh me marr, s'ka problem. Mirë, po gjasat janë minimale ti më prej. Po, pas marrjes së vaksinave apo bën teste për me pa sa ka imunizim, sa ka antitrupa? Jo, nuk ka, nuk rekomandohet. Ska, që pse? S'po e dëgjoj asnjëherë. Që pse s'po e dëgjon edhe pse ka pas pak një farë paqartësie në fillim. Po. Sidomos te punëtorët shëndetësor, e ku morë vaksinën, e ku mbo antitrupat negativ, qysh edhe u friksu, normal. Mirë po, fillimisht që ato teste që janë bo në Kosovë, të antitrupave, nuk e kanë lyp antitrupat kundër rëzitën e gjembave të vaksinës. Lypin tjerë antitrupa, edhe të keme dojnë negativ. Në ndërkohë janë... Ka qasi teste që mund është me përcaktue antitrupat ndaj vaksinës, mirë, pa jo nuk rekomandohet me një rutinore me bo, nuk ka nevoj, nuk është e nevojshme heq, nuk është asë nevojshme, unë i kumë pa dje ka qena për media, edhe kërkesat e disa laboratore që mi bo komplet analizat, me bo një farë check-upi komplet, se e ki morë vaksinë, lidhe s'ka jo me vaksinem, qovë se ki një morë vaksinën, nuk kini nevoj me bo asë teste për zemrë, asë për mushkni, asë për veshk, asë për kogjeq, ajo është biznis. Po, mirë, jemi në fund bisedës, cilat janë apelet e juja dhe njëherë me që po e vrejmë se ka rritjet numrit rasteve në vendin tonë. Vaksina po, por a duhet të kemi edhe një farloj distancë dhe një loj kujdesi si jemi shliru pak si shumë? Po, jena shliru si shumë. Êshtë mirë që në objektet mbyllura. A mi vazhdu dasmat? Dasmat, po mi vazhdu, kush e ka vaksinën, kush e ka kalu, edhe kush e ban testin. A, po më ftesë aty dok nuk po shkruun? Ju lutna me këto tri regula. Kjo është njëra prej alternativave, për me qenë sigurt, edhe mirë është në objektet në mbyllura, edhe në autobusa sidomos, unë e pash një ditë asë në njerit. Në autobusa besa dhe po ka maska? Unë e pash një autobus një ditë qelë me dyre të kishë pas qelës, po këtë s'ka pas klimë. Asë njëri në ta nuk pat mosë. Autobus i vogël ke, mirë po asë njëri mosë kësë pat. Në autobus, në qendra trektare, ku ka grumbullim të malë njerëzve, ma një mosë kësë. A është mundësia përmes prekjeve në autobus, në qendra trektare, me u fitu variant i delta? Fillimisht ka qenë një pej, kjo është arsyja që është bo, është rekomendu në fillim, fillim dezinfekte me sen, mirë po ma vorë nështë konstatu që mundësia e marrës Covidit, prej prejkes, quf në autobus, quf në të shkallë në viset të qendrave trektare, janë minimale është 1 me 10.000. 1 me 10.000. Edhe ata në gjovë se e ki prejk, dikush ka kohë dhe ka tesh para teje, edhe me njëherë prejk mundu në seguin. Se edhe në tavullina, në karika, ku do që... Në qaset janë minimale, 1 me 10.000 është. Po dhe maskat faktikisht shumë është propagandu që të mbahen maskat edhe... Ka pas një loj kujdesi ko gjatështum nga qytetartë në tërbotën përmendojnë. Me gjitha të virusi është përhap? Virusi është përhap, se në qëfësi kje ka 40-60% aftësin e përhapës ma të shpejt, se so varianti para prak, Britanikë që i kemi pas, deri vorë. E Britanikë e ka pas 50% ma shpejt, se i pari, atër kjo është e pritshme që përhapët shumë ma letë, sepse përqëndrimin e ka shumë matë malë virusin hunë në lëngoj, edhe sa ma i malë përqëndrimi i virusit, aq më e madhe mundësia e përhapjes. Këtë bëdua, a krynë punë maska? Krynë punë maska, që shjo. Qëfar dalimi ka variantit Delta me koronavirus 19, COVID-19? Dalimi kryesore, që ke përnejtë. Po përhapja që është specia më është. Specia e përhapjes, ajo është genetik, ka dalime genetike në strukturës, dhe është në skena që kam i lëvët shikus me ndryshime genetike në spike proteinat e virusit, po klinikisht, ti së mundush me dalun që ose dikush e ka Covidin, së mundush në bashkëshenjave simptome me thonë ti e ki delta variantin ose ki variantin lambda të Perus ose alfa, klinikisht së mundush me dalun. Po tash ma e dim që në Kosovë, për e dhënave të javës kalume, dikon 90% janë delta edhe do tjetë delta, do tjetë bizotrus në përhapje. Po që mesajë është i njëjtë, shkoni se djekën 9.000, par djekë 6-7.000, djekë ishë ra pak, në numëri i personave të vaksinum, shkoni merë një vaksinat, edhe në objektet në bjullëra, shmangë një objektet e në bjullëra, mërë një me vënu maskën, edhe pëse ju këshyrin si astronaut, po ma mirë bro një vetin e lejë. Jo të ashtë i mësu? Cilë në shumë një mi morë bre? Pfizer, Aston Delta, se unë isha skeptik për asë me morë së në bëjshimë, se me të gjysa, me të gjysa këta, unë e ku morë AstraZeneca të dyjat.
A është gabim nëse ndrohen vaksinat? Jo, s'o gabim, nuk o gabim. Pse e ke zgjedhë? A ke zgjedhë me vetë dëshirë apo ajo ka qenë? Po me vetë dëshirë, me dëshirë. I ke besu më shumë? Po jo, qa jo, bema që ta. Qa ti që e mora dozën e dytë, gruja ka morë Pfizer. Unë e ka morë AstraZeneca. Gjyshe ime 89 vete ka morë AstraZeneca. Nona e ka morë Pfizer. Banë mi kombinu në që pyte, të shumë do këtë qëllë, mund është mi kombinu. Mund është marrë dhe paket. Mund është mi kombinu, nuk është kërfar problemi, edhe pjesa e madhe e shteteve, kombinimi maj shpesht ka qenë e para AstraZeneca, e dyta Pfizer. A ka logik, pse? Ka logik, fillimisht ka qenë problem me furnizim. Ka pas sasit pa mjaftushme. Po, për tash janë dyja, të vështë. Mëndej, një pjesë e shteteve, zidomos në Skandinavi, që janë friku pak ma shumë, prej mpikses, ato kanë vendosë që dytën me dhonë Pfizer. Mirë po, AstraZeneca është një pej vakcinave matë shpeshta që rëdhonë në Evropë, edhe matë shumë të që pranohet në botë, sepse do të kemi pasaportat vakcinimit. Një pej arsyeve që pyte ma herët, pse veç një dozë në shtetit tjera, në Gjermani, për shemë dhe apin ato që e kanë kalu, që si kemi ullëtu në esër, në Evropë në disa shtetit tjera, të tjo, jo, këtu duhen dy dozat vakcines, së më në shasë me apliku. Për vizë, edhe pse vjo që nga të shku kënd, po nga kam qëllë qdo si qëto ka fazet, po, që është të e mirit? Ta është përveq që përdim ke dora, pare të këto së punë gjithë qenë. Asë qenë, sa të jo. Gjithën, unë më kanë gjithë se kënë zetë, edhe si të njërës është gjithët në të dy kratë, në gjithët, po jo, nuk prodhën, s'ka fush magnetike. Ose qipa, ose rejsajnë tila. Se kemi pas këto debate. Oshtë mirë mi haru këto teori konspirative, sepse nesër mund me qenë shumë vonë. Ka plot raste në botë që mas i ka përfundu në intensive, ka lip vakcinën, a mu i me morë, jojo vakcinën, së mund shme morë tash. Për këtë rësujë e pojnë të është të parandalimi, parandalimi shpëtën jetë, kështu që... Natyrisht vera shkon shpejt dhe deltën e kemi prezent, kështu që kujdesi dhe vakcinimi që po e thani, me që dhe kemi mjaftushëm, do të është ajo që i kemi kërku që sa. Faleminderit për informacionet. Faleminderit që. Faleminderit dok. Pak muzikë po të zgjojmë se shumë këmi folë për virusin, shumë këmi folë dhe për vaksinën, kështu që kemi nevoj pak të relaksohemi. Tu dëgju muzikë edhe tu menu me bë terminin me shku me marë vaksinën. Ndrum kondin. Të kondin më i mirë. Tasha dhe sigurisht edhe dine dhe shikuesit pëse jemi të kond. Se kemi edhe rubrikën. Ajdeni se. Do të keni mundësi pra që tani të shihni një foto. E dini procedurën. Ju do të me qëllu se kush është pas fotos. Ishtë se kena qitë në pëllur me qitë vakcinën. Së në pas ka rënë me qitë a Pfizer-ja AstraZeneca. Dyja me qitë. Dhe me bo... A e të editit kush është? Jo, unë e këshallon fotografinë e pas të vakcinës e kësha vetë. Cila është? A është Pfizer, a është... Aja tjetëra. Shurë për temë në mbjemë. Delta. Jo, Delta është... Delta virusi, emri variantit. Variantit. Po presim telefonata. Se që po shijet... 038-244-408 dhe 038-244-409. Oshtë ka pjesë e fotografisë tjetër. A fa, së një më rrinë, se partë në të shëmu që më rrinë. Këtu i ki. Po shijet një foto, Lor. Po se kush është në brapa kësa fotografia, sigurisht ju doja qëllani si gjithë... Shkosht e këto? E, se dina po? Jo, që është e jam, jo. Pse është do? Se, me siguri... Ashtu kanë të gjithë regjia. Nëse kemi një telefonues, s'keni ide heqa, shpata dhe një mu paka jo. Ose din atë shpati kusha. Qush nuk e din shpati? Tek zonës, e zonës është. Kemi ndryshuar plane, kemi ndalë të beja. Hajde e zonën, një ma pak. Nuk është figurë, nuk është personalitet. Po shije që së është figurë, së është personalitet. Po do kështë atje qilë i kaltër, qëtu një farë objekti. Shumë e vizituar, shumë e pëlqyër. Një drejtarë, kështë një dirë. Shumë turist. E vizitojnë, e? Po po, vizitojnë nga vendet e ndryshme, jo vetëm... A është qështje historie në e sanë? Po. Gati jemi aqëllu. Sa është i tiri telefon? Kemi telefonat. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Kush nga telefonon? Jam Valbona, nga Gjetreni. Valbona?
Nga Prizreni. Nga Prizreni. Malbona, si je sot? Si është Prizreni? Faleminderit, Prizreni. Është fresku pak. Është fresku, e vërtet, se të sot edhe nesër kemi pak më freskët. Kush po mendon se është brapa fotografisë? Të vëmë pata dyshime krejtjera, mirë po... Cila kënë dyshimet e para? Pa jo, pjesa e kaltër duket si kur me të ndesë, dhe më ndolla njerë mësë është vi bregdetare, mirë po... Ti mirë ke mëndu se adhe ashtu, për një shikim të parë po duket. Mirë po, tu mundu me pak duket si Lidhja Shqiptare e Prizrenit. Lidhja Prizrenit? Lidhja Shqiptare e Prizrenit. Se s'peni mënë me andru fotografinë. Nuk e kuptova çfarë thash. Çka? A dhe regjia më mund të më ndrojë fotografimin i mua pak. Ne fotografin, regjia, nëse ka mundësi informacione shtes, informacione jo, po vetëm ndrojë fotografinë. Se më ndrojë fotografinë. Ka regjia më mirë se sundër më ndru. Jo, më ndru, po paktën me çartu një trokë se besoj që ka me gjetë dikush se është tash është hekë deti. Kure qartësojmë, atëherë dhjetë krejtë. Mirë për ja dhe një verzion tjetër. Edhe një variant delta. Tash nuk ka deti. Me siguri pak të ndimën. Po shijet një pjesë me bari. Kalaja? Kalaja? A e ulqinit ta e... A ulqinit? Kemi kalaja shumë. Sa kalani kemi? Deti aty është deti ulqinit edhe kalaja. Po kemi kalaja shumë. Unë thasha, është kalaja ulqinit, ti mos mendoj që është? Nuk e gjejdot. Po mendojnë që mund t'jetë kalaja, e? Po mendojnë ose kalaja Prizrenit ose ulqinit, po më bënë me dyshoja pjesa e kaltër, po mundet me qenë qjellit. Ajo pjesa e kaltër është qjellit. Nuk është e vreti që është dhe lartë. Kalaja Prizrenit do t'jetë pa t'jetë. Ndimojnë pap që nuk është deti ajo pjesë. Nuk është deti, është t'jeshtë qjellit. Kalaja Prizrenit nuk kam mendim tjetër. Kalaja Prizrenit. Kush do që e qëllon, edhe do e bëjmë të zbuluar, sigurisht. Jo, këto e largonë, ta është krejtë regjia. Po mbetemi të opcioni parë, kuptohet. Natyrisht që jo, është e pa mundur. Në regull jemi. A kemi edhe një po dhe një ndim tjetër dhe fotografia e tretë. A, qëto është shëndime kjo? Opcion, dikush prej kësaj fotografie me pa... Po, dikush inspirohet prej kësaj fotografie. Pra? Inspirohet, shkon e bon edhe i kalja. E, po si dihet. Në vitin 2021 mu bon një kalja, së është keq. Një pi... Mande i stërnipa, e stërnipa. Pi laminatit. Jo, laminatit, jo. Jo, prej zalit. Gjëtë bon kundë, jo. Inspirohet njërës. Ani mundën i prej laminatit me po. Edhe pifijeve të qibritit e kësha bu. Kemi telefon. E, kjo e interesant. Edhe që shemi në tripa djegjeve, wow. Alo. Alo. Përshëndetje. Alo. Përshëndetje. Kush përna telefonon? Suzana prej peje. Suzana prej peje. Po, Suzana. Unë e mendoj që është Kalaja e Ferizojit. Kalaja e Ferizojit? Pas në dëgju, që Feriza i ka kala. Mëse ka fjallën për këtë tunelin që e ka butar. Suzana? Suzana? A të kemi ndinë? Shkoj. Po si do qëftë nuk ka kala Feriza i po. Si karo së këndërdojt me kalu anaj. Shumë keq me pasë dhe mësë me ditë që ka. Jo kur gjë, veqo po jef informacion. Alo, përshëndetje. Alo. Kush nga telefonuan? Fatmiri nga Gjiloni. Nga Gjiloni, po emrin s'ta dëgjuam. Fatmiri. Ha? Zotri Fatmira, po? Po. Në regu, kush po mendon se është duke ufshirën pak saj fotografie? Në është Kalaja Mitrovicës. Kalaja Mitrovicës, edhe një opcion tjetër për një kalaj tjetër. Unë e përri që të frizoj. Po presim, zotri Fatmir, të shofim dheri në fund, se cila kala do tjetë, dhe atë të dhe dhe një detaj tjetër? Jepe, jepe. Nuk ndodhet në Kosovë kjo kala. Au, ti se kjo dhe një detaj, po i kjo dhe një detaj e me një vend.
Adhune jo, pa forës. Krejt qytetet e Kosovës. Me mundësi që mi u letësu pak ma shumë, për atë arsye. Do të thotë Kosovë nuk është, por në trojet shqiptare është. Po, edhe është shumë e vizituar. Farizaja, pe. është shumë e pëlqyer nga gjithë ata që vetëm se e kanë vizituar, edhe për ata që nuk e kanë vizituar, më vonë do e sjellim edhe një kronik. Ku do e sheni sa e nuk kur. Nuk pe dia po e sjell as po e sjell hiç. Kemi dëgjuar. Alo? Kemi telefonues. Alo, mirëdita. A nuk është në Kosova? Nuk është në Kosova? Jo, në Kosovë nuk ndodhet. Qysh? Nuk ndodhet. Nuk u kanë në Kosovë, po e kemi qum për shem. Ska qenë asnjëherë në Kosovë. A është ka dajë në OBD? Jo. Jo, nuk është. Po është në Kosovë, nuk është në Kosovë. Në Vëbërda në Kosovë është? Ditën e mirë, faleminderit. Faleminderit. Faleminderit nga ana jote. Prezajma, kronikën që e përmende regjia më herët, më thanë se nuk e kemi gati kronikën për këtë. Sepse ka qenë e para pamet dikush tjetër të shkoj sot, u bo diçka një farë pështjellimi, s'pe di çka. Jo, pra, ai folderi nadi ka dorë këni poshtë. Kemi telefonat. Kemi telefonat. Alo. Alo. Alo, Shqipja prej... Prej poshtë Kosovës. Po, Shqipen, kush po mendoj? Nuk është kalaja poshtë Kosovës. Alo? Po, po, të dëgjoj. A mu na mu i në kuadru? Po, po, veç urna. Na u knaqëm të pol, ti po thua mu i në kuadru. Po, ajo kalaja është kalaja Krujës, a? Kalaja, e? Krujës. Po, po, urna, Krujës është. Vetë, pa e majnë kërkoj. Jo, me qëfar të frizojt është, e di une. Ja, ja, frizojt, ja, e ke qëllu. E Krujës është, e ke qëllu. E qëllove. Kisha komëranit. Kalaja po përdoj që është e Krujës. Po, po, e Krujës është. Po, po, e ke qëllu. Menova që pa jepë të një menin tjetër, të është që. A je kone e më vizitu? Po. Prima? Prima. Pa dita mas dite, se mas dite o mshel. Jo, para dite jë më kam, e mas dite më kam, e jo është 12 në shku. Se den 4 punojnë atate. Së këndë veu nuk është aty, den 4, pas ne vjen. Ok, ja, i tani si bukur. Falem derit shumë. Edhe bravo që e qëllove. Gjithë mirë. Pardove se e ka përcil detojnë kur tash ka frizojnë në kikaros këndër veu. Po, po që ka si e tash pat mos jetë informacion. Tani po mirë, si do qofë, këthej është po thukë se po më thu. Për më qyre di që fatë, për mos të blurej njerës të detoje që i... Muj mi pa fotografit edhe atë detin që ka mendu telefonusja e më herëshme. Po, edhe pjesa e frejzojt kush jetë tunelja, të të... të kaloja, është për fundit e kanë bu një në kalim. Fotot të qartësuma, kemi mundësi mi pa regjia? Fshije, fshije ekronin, fshije! Ha, që e bu fshije. Qjeli pra është. Ska qenë deti? Po, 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 mere. Po. Po, mere, mere, se për ekstra për këtë kalojë është. E kemi kronikën që në ebë detaje? Ta shkë në më nëllë të e? A je farë pulbardhë? O je gëzonë, sërë. Unë si jam pulbardhë. Pulbardhë është pjesën tjetët të studios. A, ta shokë. Ku e kemi edhe sante do tjetë për mira shfaqës pulbardhë. Dhe në studio, bashkë me Miritën janë edhe disa nga pjesëmarrësit dhe regjisori që është pjesë e kësaj shfaqjes. Apo më letja gjuhë fjallën? Gjuja fjallën. Merit, prit e fjallën. Paso e mirë. Kape Merit. E prita. Falem derit. Pra do të flasim për pulbardhën. Besoj që shumë për jush edhe ne keni ledzu kryeveprën e shkrimtarit rus Qehovit, e cila është shkru në vitin 1985, 1895 në fakt, 1896, dhe mendohet se ka pas elementet shumë ta nga jeta, pra ka qenë vepër autobiografike. Ka shumë shfaqje të cilat janë bërë me pulbardhën. Mirë po, regjin e parë, apo regjisori i parë që e ka bërë shfaqen rreth pulbardhave, ka qenë Stanislavski, për të vazhdu edhe shumë të tjertë. Pse pëlqejet ka shumë kjo vepër, dhe pse në skenë sonte këtë vepër do të kenë edhe aktor, regjisor, dramaturg e një ekip e madhe e jona, bashkëbisedojmë pikërisht me ata që kanë punuar rreth kësaj vepre. Pra në studio kemi regjisorin Skender Podvorica. Skender, mirë se erdhën në emision. Faleminderit, mirë se u gjeta.
Faleminderit, i kemi gjithashtu dy aktorë të shfaqes, Alban Goranci dhe Blerina Veseli. Mirë se keni ardhë. Mirë se u gjetëm. Si dhe dramaturgun Hynor Vitia. Hynor, mirë se erdhe. Mirë se u gjetëm. A po më tregoni si ka shkuar përgjithësi procesi i punës së kësaj shfaqe, e cila nuk është pra fare lehtë kur thamë se emra botror që janë të njohur tash e kanë vënë në skenë pikërisht Bulvardën. Po, procesi ka zgjat mjaft mirë, edhe pse këto temperaturat e nxehta na kanë qitë pak probleme. Mirë po jemi mundu që në këto temperaturat nxehta me prunë në rezultat sa më të mirë, edhe pse kemi punu vazhdimisht edhe si nuk ka zgjat shumë si proces, dhe me thonë afro rrët 30 ditë edhe jam përfundu të gjitha pregaditjet për shfaqen sonte. Shfaqja ka ardhë si tem që në thelbë trajton depresionin, përshka dhe me thonë krejtë dim që kjo periudha e pandemis ka ndyku, ka qenë mjaft e shtirë për se cilin prej njësh, dikush e ka prietu ma mirë, dikush ma keqë. Edhe unë e kom një të nevojshme me trajtu, pasi që edhe tema depresionit është mjaft prezente të Bulvardha. Mirë po me një koncept tjetër, me një izolim që këta jetojnë edhe disa persona që kërkojnë bështetjen kod fështira, mirë po nuk e gjenjë. Edhe kjo ka qenë edhe si shfaqe që për cilë mesajnë vedisus që depresioni është një problem që duhet me u trajtu shume ma shumë. Kështu që shfaqja, po besoj që ka rritë mesajnë e vetë, sonë të në premierë, krejtë publiku që ka me qenë prezent, krejtë audienca, ka me mujtë me po atë mesajnë dhe ndoshta, po besoj që se cili ka me mujtë me gjithë vetën atë në këtë periud fështirë që e ka kalu. A është e fështirë, faktikisht një shfaqe që është bërë, po e zëmë, një shekull më parë, të këthejët sërish në kohë, dhe sa ka qenë e fështirë këj këthimi i kohës më u bë nga një shekull më parë e në ditët e sotme? Në fakt, Bulvardha e Qehovit, po thuj se është një vepër aktuale, sa do që ka ndodhë një shekull më parë, tema u kanë shumë aktuale dhe tash, është për shtatë. Nuk ka qenë e fështirë, po thamë me iskënu, përshkak që edhe kur ka ardhë në dramatizim, janë marrë disa motivet e Qehovit, mirë po shfaqja ka ardhë, po thamë, në nivel më poshtë, në një nivel kosovar, letë theme. Mirë po si energji, sa do që këtë ekipa ka qenë mjaft me energji të mirë, shfaqja ka qenë potuj se depresive dhe të ka marrë dhe të ka shtin që ato... Sa ketë, që me energji të mirë, mishtin depresion e tordë. Ujna të veta, mirë po pëmënoj që mesajji ka qenë, ideja ka qenë që se cili me pa që jemi bashkë dhe se cili duhet me ndimu dhe me mbështet një tjetërin për me kalu këtë proces të fështirë që kalojmë na. Po, e që po shpresojmë që ta kalojmë gjithë me shumë pozitivitet. Aktorët, Alban, qysh ka qenë për juve? Ka qenë e fështirë me u përshtat në këtë shfaqe? Me u lujt një rol që kanë përbërin e vetë depresionin, pra nuk është e letë? Se cili rol në këtë shfaqe është kompleks në formën e ti. Unë e kom pasë rolin e Treplovit, është njëri prej personajëve kryesore të shfaqes, i cili ka si motiv tjetës të krijimtarisë vetë artistike, personajin kryesor që është Bulvardha, Nina në këtë rast, edhe gjithmonë mundot me gjetat kuptimin e jetës, nuk mundet mu integru ose mu përshtat me ambientin, me njës cilët jeton. Ka gjithmonë mardhanjet komplikume, ka me nënën e vetë një mardhanjet goqat komplikume, po edhe ndërkohë e donë, po edhe ka shumë më spajtime. Njëjtë e ka dhe me Ninën cilën e donë, por ajo nuk ja këthen dashurinë në formën e njëjtë. Mande e ka dhe me vajzën, me mashën e cila kujdeset për nënën e ti e për ta në shtëpi, po ajo nuk ja këthenë, do me thonë është një farë mishmashi... Mes aktorëve, mes familjes. Mes familjes, po. Po si personajë, Treplovi... A ka qenë e fështirë me lujë këtë rëllë? Po besoj që po, po ta është di, po shpresojnë që ja këmë dalë mirë. Regjisori po thëtë po. Po, në fakt, e mira ka qenë që krejtë energjia grupit ka qenë e mirë dhe se cili jemi kanë bështetë, se dhëpse jemi kanë ekip, nuk ka qenë regjisore dhe aktorët, mi po kemi qenë bashkë në këtë proces, dhe se cili kemi provu me pa prej anës të tjetërit që me dalë sa ma mirë mund dërtu si karaktere. Po besoj që po, Treplovi është një anë, po mënej është një personaj bajegi kompleksin dërtum, edhe në vepër, mirë po edhe në shfaqje, edhe një person që ka tendencë vetëvrasjen edhe gjithmonë veç më pritet në se cilin rast me pas e kur për e banë këtë beprem. Është ndërtu këtë rekon që i dashuris, po thëmë që se cili kërkon bështetje prej tjetit, mirë po nuk arrin me e marë dhe kështu në besin personaje pezull që ljupin di shka po kur njët nuk arrin me e marë që ata.
kanë qenë bajti personazhe të vështira më ndërtu, ashtu sikur Treplove, Arkadina, edhe pjesa tjetër e ekipës Masha që e luan Jehona, Trigorini që e luan Argjend Bashota, edhe rolin kryesor Nina që e luan Donik Zeqire. Kanë qenë bajti personazhe komplekse që e ndërtu, po besoj që secila ka arrit hatmajën e vet të karakterit. Po, Blerina, nuk është e lehtë faktikisht të luat një rol ku konfliktin nën birë faktikisht ekzistojnë mes vete. Mirë po, e dim që këto konflikte janë njohura faktikisht në gjitha kryeveprat botërore. Po, mirë po, e kom pas edhe pjesën tjetër. Faktikisht edhe kolega e cekut që se cili rol e ka përgjegjësinë dhe rëndësinë vetë dhe vështirësitë e veta, mirë po, nëse flasim për Arkadinën tek vepra e pulbardhës, atëherë unë e falenderoj Skendën këtë rast, që ma herët nuk kom pas rol me lujtë, po mendoj në mosh matë madhe se une. Do me thonë, Arkadina është rast të 50-ave, edhe ka qenë një div, një aktore div ruse në vitet e 800, gjë që e ka majtë Arkadinën konstant me ato, edhe nuk ka pranu me ra diva e teatrit, përderi sa edhe djali ti, ma shumë e mbështet Ninën, se sa Arkadina në anën e ti, e aty lindë edhe konflikti, sepse Arkadina nuk pranon me pa dikën tjetër në teatr përveç vetës. Është pak si shumë egoiste, është gjelozën dhe i tjerve, nëse ajo mbrin dishka është në regull në rase nuk mundet me mbrin dhe dikush tenton me te i kalu divën, ruse, divën e teatrit, për Arkadinën është shumë e papranushme. Saj përket ekipës, janë t'jashtëzakonshëm, jo pëse janë këto, jo pëse më dëgjojnë në për televizion, po jo me knashne shumë me këtë ekipë. Kenë mi kalu proces shumë të mirë të provave, po shpresoj që qaj procesi i mirë i provave ka me dollë sonte në premierë, mi i tregu audiencës që edhe jemi knashe edhe kemi punu shumë, edhe kemi te i kalu ketë vështirësit për me pru një premierë të mirë para tëne për me na vlerësu. Por edhe me lujtë rolin e divës ruse, faktikisht, duhet mjaftë punë, mund dhe përkushtim. Nuk më isha me përcaktu eci në skenë. Disha me eci mu. E kësha një 7 loje, ta është okej, të e provu se cilin loj që me ra ta man në eci në një dive. Prapë e ceku që... Po, besoj që po, ta është ta shumë vison, të skenda më ka thonë po, përgjëtësin ja ka lukti ta është, këmë e rët me atë pjesë. Po mirë, edhe pse vështirë me luën moshën, mama dhorën, no, në diçka që se kemi përjetu na si aktorë është shumë ma vështirë me luë. Për diçka që e ke përjetu ma herët, është ma letë me qitë emocionalisht. Po, këtë e ka skena, pra, kjo është rëndësishmja me hyrë në një rol ku nuk je vetë vetja, faktikisht. Po, as hynori se ka pas letë të bësh një dramë dhe të tilë, të ishë dramaturgi një shfaqe të tilë? Që në tilem, ka qenë një prej veprave edhe pse shumë e fështirë, i ka të mirat edhe të këshijat në ashta prej edhe saj, por e mira e saj është që tjep material shumë me ndërtu personaje Qehovi. Zakonisht Qehovi i ka biografinë e personaje ka ndërtu me te për mirë, edhe tjep material ty që nuk plenë shumë zbrasti në kryimin e tyne. Qehovi, si tip fet, ka qenë egzistencialist dhe ajo e ka abo që edhe me përqu edhe ato në veprat e ti. Ato e ka përqu mas mire, si pas mendimitim, tek vepra pulbardha, ku i ka ndërtu personajët në këtë njërë. Disa janë një liste egocentrike, si që është rasti Arkadinës, ku ajo si div edhe e ka edhe Trigorini e ka pjesën egocentrike të zhvillume, një liste ku aj nuk përdu me full ma shumë se tani vetë veç nuk mund me po në shfaqe, pja ulo ma shumë me po personajët në shfaqe, por ajo që ka qene fështirë për mu, sepse une prej fillimit e kom ditë me qëfar vejpre kam të bëj, edhe në fillim e kom ledzu në ashtar, i kom të regu edhe regjisorit një avë të herë para se mi janiz veç punës, se sa dhe që është e mirë thash e ka të kesin që mund të zbret ka njerë shumë poshtë. Zbret si njërë emocionale, nuk plen hapsirë për punë tjera, sepse e ka natyren ashtu vepra. Edhe pse, me pa marë parasysh gjitha këtyne kam hasë me një ekip shumë profesionale, shumë sarë kam shku në prova,
ta them drejtë një më qëdit se në qyshën qas, aktor, qyshën qas, regjisori, krejt kanë qenë shumë profesional në këtë aspekt, edhe po shpresoj që kjo ka qenë bashkëpunimi i parë me regjisorin, relacionin dramaturg-regjisor, dhe po shpresoj që së është i fundit. Pra arsye se ekipa ka qenë, si që thash, edhe më ka fascinu me pjesën e profesionalizmit në punë. Po, një dramë e mirë, faktikisht, duhet të garantoj një shfaqje të mirë. A mendoni se ja keni dalë? Jam shumë i bindur që ja kam dalë, por të e pa edhe punën e tjerëve. Ne si ekip kemi qenë shumë kërkus, prej fillimit deri në fund kemi qenë shumë kërkus në çdo aspekt, si në shkrimin e dramës, si në ardhjen e karaktereve në lojë, deri këtë... A ka qenë e vështirë me u zgjedh karakteret që ju kanë përshtatë faktikisht rolet? Kjo është pjesë shumë e rëndësishme. Shumë e rëndësishme, edhe herën e parë që kam qenë prova, kur kemi dalë mas prova, i kom thonë... A i ke pa aktorët, të të shkru dramën? I kom thonë regjisorit edhe aktorëve që 90% asaj që kom pa në të shkru, janë 10% shumetet e i punës tyne, edhe tash punën e kanë bo, edhe tash o plëcu një 100%. Edhe sonte, po shpresoj e di sigurt, nuk po shpresoj e di shumë jam i bindën që kam e qeni shfaqe të e për e mirë, edhe i ftoj gjithë që kanë dëshirë me ardhë me po diçka që nështa i tërhek pak për realitetit tonë që jemi sëtë, edhe ishten me menusane ma të ndryshme. Po, një shfaqe e mirë, sigurisht që duhet kete edhe në muzikë, skenografitë mirë, a ka qenë e pështirë kur sërish po e them, po flasim për një shfaqe që është lujtë ka qenë në skenë shumë kohë më parë? Në fakt, përsa i përket kësaj pjesës tjetër të ekipit, kur folim për muzikën, skenografinë edhe kostumografinë, na po thuj se jemi ba një farë ekipet që gjithë më në bashkëpunojmë se ja besojmë punën njani tjetërët. Unë ashtu që shkom bashkëpunu ma herët, po thuj se kam ekipen e njejtë. Për skenografinë është përkujdes Shkëlqesa Saliho, ajo është tash vitin e 4 në studimër, studente. Ka qenë edhe shfaqen e kalume dhe tash e ka ba një punë të mrekullushme. Përsa i përket kostumeve, kostumet ju më për 7 viteve të 90-a dhe me këta është marrë kostumografia Adelin Mziut që mu i me thonë që i ka shkri kostumet, se kanë qenë edhe ngjyrat edhe detajet përshtaten me skenografi nuk ka stonimet të ngjyrave. Kurse për muzikën, që prej vitit parë të studimeve, Gzim Hasani ka qenë gjithmonë mbështetësi jeme dhe gjithmonë më ka supportu këtë pjesën e muzikës, kështu që na këtëri kemi bashkëpunua, kemi përgjedh muzikën, diçka që ka komponuaj, diçka kemi marrë, kemi përgjedh, edhe kam rritë të kjo, po thëmë, komplet ekipa dhe komplet shfaqja finalja. Për pos pjesës ekipës, ka qenë mjaft më bështetës, unë e falendroj shumë Teatri Noda, cila Florenti, drejtori, nga ka përkraje dhe nga ka mundësu që me edhona të shfaqen si shfaqe diplomës, duke di që Oda gjithmoni përkra studentët që diplomojnë edhe lëshon hapsiren. Mirë po edhe Komune e Prishtinës që e ka përkra projektin edhe e ka pas si projekt të denjë për mu përkra prej tyne. Në qarë njëri ka përkra Komuna? Nga ka përkra financiarisht. Po, nga ka përkra financiarisht. Edhe kështu jemi badu me tha një ekip, po thëmë profesionistësh, që me pru sa ma mirë këtë shfaqje edhe me me ardhë mesajë vedisus të këtë gjithë njerëzi që okej, depresioni fillon me opon në mënyrë tjetër edhe trajtohet ma shumë, flitet ma shumë edhe personat më bështetën. Flitet për të dhe kalohet. Flitet për të, diskutohet dhe kalohet. Dhe kalohet, po, kështu që letë ndalimi pak ma shumë, së është një qështje shumë prezente kohën e fundit, si do mos prej pandemis, edhe tash njerëzit po thuj se pe kalohin një pak periud, po thëmë post-traumatike pas pandemis, edhe ju në të provu me e trajtu, kështu që letë të bahemi ma shumë të imbështesim edhe të kalohet sa ma letë kjo periud dhe fështirë. Po, ju sonte të takeni premierën, ku po shpresojmë pra që të kalohin sa më mirë, nuk di nëse keni numër të matë njerëza, po kemi një më tepër të profesionistëve, të kolegëve, para tyne do të japni këtë shfaqe. Do tjetë në repertorë, tutje shfaqja? Shfaqja, përsa i përket projekte që është aplikuar në komunë, si pas projekt propozimit e ka edhe një repriz në muajin shtator. Përsa i përket repertorit, nuk di e të ndë sigur të jenë qështje që masit japët shfaqja, diskutohen, varet sa ka audiencë, varet sa ka pëlqyshmëri prej publikot. Kështu që përbesoj që kjo mbetet me u pa pas premierës, mirë po një repriz do të ketë sigur në muajnë në shtatorë.
Neve po na mbetet vetëm t'ju urojmë suksese sot, edhe gjithat punat mund që e keni bërë, sot t'ju shpërblehet faktikisht. Faleminderit shumë, unë po juftoj me ardhë dhe me pa, edhe më u bë krejt bashk, edhe me përqu mesajin, se mesajin mirë është kur vjen edhe ta audienca dhe kur audienca e për tjelë të dikush tjetër. Kështu që, që kjo është ajo që kanë kemi dashme më rrje dhe përshpresoj që krejt ata që ka kanë marë sonte kanë me kalu mirë edhe kanë me përjetu, po tham nuk përjetohet mirë depresioni, po mu përjetu mirë shfaqja, kurse mesajin me qenë vedisus edhe me qenë një shtytje për personat të tjerë. Sukses edhe njëherë, punë të mbarë sot. Faleminderit shumë. Ndërsa shikuesve po ju themi pra edhe njëherë që sonte në orën 19 në teatrin Oda keni mundësi ta ndiqni premierën Pul Bardha. Këtu është fundi i programit sotëm të mëngjesit. Faleminderit që jeni me ne çdo ditë, që shoqëroheni në vazhdimsi dhe ndiqni programe tjera të Radio Televizionit 21. Fjala është edhe për Shpatin dhe Egzonën. Edhe ne ju përshëndesim nga këtu, shihemi përsëri nesër dhe një vikend të mirë. Po pra, shëndet. Suksese në premierë dhe shëndet, paqi këtë ditë. Mirupafshim.